Ама добро, добро. Почитуван градоначалник, советници, директори на јавни предпријатија, раководители на сектори, јавна и општинска администрација, ја отварам осмата седница на Совет на Општина Куманово. За работа... Билите комуна са Куманово, спорпунам леди е пропој за нејни недите, с тја мајерат ош мандар премес поста се лекарни, кемење пикте ветме, пиве тие така шилтарове. A paracite di kush për fjalën lidhje me rendin e ditës, urdhëro Aleksandar Krstevski. Nderuar kryetar, të nderuara kryetare e këshillit, të nderuar këshilltar, të nderuar drejtor të ndërmarrjeve publike, të nderuara administratë publike, të nderuara media. Kërkoj që të plotësohet rendi i ditës me pikën propozim vendim për shpërndarjen e mjeteve financiare të dedikuar për punë në fushën e mbrojtjes sociale të shoqatave dhe personave juridik që kryejnë aktivitete në drejtim të personave me aftësi të kufizuara në territorin e Kumanovës për rritin të mejnë që di përshë dhe të përre të parë në Kumanovës në Kumanovës kemi marë iniciativ që të ketë shpale publike në shpale publike janë para që të tre organizata jo gjeritare për cilëve njëra nuk ishte dokumentacion të plot dhe dhe organizata dhe tjera i plëtsonë në të gjitha kushet në bazë të kriterjeve proces verbalit hetimeve në teren dhe me thënë kemi bërë analizën e gjithë procedurës e njëjtën e kemi i dërgu kryetarit të komunës dhe ka propozim aktvendim për shpërndarjen e atyre mjeteve. Kjo bëhet për herë të parë në komunën e komunës së Kumanovës, për mes shpalljes publike është për të përshëndetur dhe kishim shumë komentet mira dhe reagime pozitive nga të gjithë. Ju falënderit nëse ka diku shpyetje jemi në dispozicionin tuaj. Dhe gjithashtu keni marë materialin për mes postës elektronike. Faleminderit. A kërkon dikush tjetër fjalën për ndryshim dhe plotësim të rendit të ditës? Jo. Nëse askush nuk e kërkon fjalën, këtë propozim të Aleksandar Krstevski të vënë në votim. Kush është për plotësim të rendit të ditës me një propozim vendim të tillë? Njëzit e gjashtë për, kundër? Nuk ka të përmbajtur. Nuk ka, konstatoj se propozimi është miratu me 26 vota për, asë një kundër dhe të përmbajtur. Tani kalojmë votim për komplet rendin e ditës me propozimin komplet për ndryshim dhe plotësim. Kush është për? Njëzet e gjasht për, kundër. Nuk ka të përmbajtur. Konstatoj se rendi i ditës është miratu me 26 vota për, asë një kundër dhe të përmbajtur. Kryetimi i komunës për debatimin me pikën e parë të rendit të ditës propozim vendim për shpërndarjen e mjeteve financiare të dedikuara për kryerjen e punëve të mbrojtjes në mbrojtjes sociale për persona fizik dhe persona tjerë juridik me në drejtim të personave me aftësi të kufizuara në territorin e komunës së Kumanovës. Sa para që i dikush për fjalë, nuk ka. Nëse nësë kush nuk para që i dikush për fjalë, kalojmë votim. Kush është për miratimin e këti propozim vendimi?
25 për kundër të përmbajtur. Konstatoj se propozimi vendimi është miratuar me 28 vota për, as një kundër dhe as një të përmbajtur. Vazhdojmë me punë për pikën e dytë të rendet të ditës, pyetje të këshilltarëve. Propozoj që të miratojmë vendim me cilin numri i pyetjeve të përshtruara do të kufizohet në maksimum 3 pyetje për këshilltar, po marë parasysh se bëhen gojarisht apo me shkrim, dhe ky vendim të vlej për gjithë mbledhjet e radhës ku do të parashtrohen pyetjet e këshilltarëve. Pyetjet të parashtrohen sipas radhës pozit, opozit, pozit. A ka dikush koment lidhje me këtë propozim timin? Dhe thjesht u informoj, mbledhja do të zgjas maksimum deri në ora 14. Diçka që nuk është përgjigjur mund të vazhdojë në mbledhjen tjetër, që do të plotësohet me pyetjet e këshilltarëve ose sipas vullnetit tuaj të merë një përgjigje me shkrim. Dhe të merë me vesh, pastaj si do tjetë rjedha e debatit. Konstatoj, a pranohet ki propozimimi? Njëzet e tet, a ka kunder? Nuk ka të përbajtur? Nuk ka. Konstatoj se propozimi nga tre pyetje të këshilltarëve opozit, pozit, të rinur 14 për sot është miratuar. Tani juftoj me ngritjet e dorës të paraqiteni për parashtrim të pyetjeve të këshilltarëve. Para se filloj me parashtremin e pyetjeve të këshilltarëve, të tregj vërejtjen se në përputhje me nenin 17 paragrafi 2 të rregullores, pyetje do të jetë shkurtër, precize dhe antari i këshillit duhet të theksoj se kujt ja parashtron. Pas marrjes së përgjigjes, përputhje me nenin 22 të rregullores, antari i këshillit që e parashtron pyetjen mund të parashtroj pyetje shtesë ose në pyetjen e lidhje me pyetjen e parashtruar para praktikës. Filloj me parashtrimin e pyetjeve. Sfarë ka opozita Martin Zahariev. Ndëruar kryetari komunës, ndëruar kryetari kolegë shqiptar drejtor, ndëruar qytetar, pyetja ime i drejtuar kryetarit Maksim Dimitrievski,
nderuar kryetar, kam informacion se konstruksioni i kulmit të salës së sporteve, edhe pse është re, veçma i është në shtru sanimit, sepse pas shirave që i kishim javën e kaluar, të njëjtit kanë quar të rjedhe e ujit në brendin e salës së sportit. Është kjo e sakt, dhe nëse është e sakt, a bëhet fjalë për kualitet të keq të konstruksionit kulmit, apo bëhet fjalë për gabim gjatë montimit dhe vallë, do të sanohet ai. Falënderit. Urdhëro kryetar, falënderit e nderuara kryetare, antar të këshillit, antar të administratës komunale, përfaqësues të ndërmarrjeve publike, falënderoj këshilltarin për pyetjen. Kjo informacion i lidhur me sallën e sportit është i saktë. Kur punohet në objekte të vjetra në përputhje me arsjetimin që kemi marrë nga arsjetimi dhe personi që e bën mbikëqyrje në objektit, kur bëhet fjalë me mbulimin e sipërfaqeve të mëdha të kulmit, ndodhin fenomene të tilla. Nuk bëhet fjalë për sanim, por bëhet fjalë për tej përpunim të vetë kulmit dhe korrigjim, jo vetëm në një vend. Konstruksioni i kulmit ishte nënshtruar dhe komuna nuk ka nënshkruar dokument për pagesën e gjithë mjeteve për ekzekutorin, përderisa nuk bëjmë një pranim real teknik, jo vetëm pranim teknik nga ana e mbikëqyrësit të komunës, por kemi prit disa faza që të binë shira në komunë, që të mund të vërtetojmë se a do të rrjedh. Në testimin e parë kishim rrjedhje në 6 pika dhe në mënyrë shtesë. Është zgjedhë intervenimin nga ana e ekzekutorëve. Në shirat e ditë kishim rrjedhje në 3 vende. Sërisht kishte intervenim nga ana e ekzekutorit. Në shivin e tretë kishim në rrjedhje në një pikë që e kanë lokuar dhe kanë premtu si në pjellën e ashme dhe të nëtër të realizojnë, dhe përdej se nuk zhide dhe nuk te kalot ki problem, ne nuk mund të vazhdojmë me fazat e më të tjeshme të realizimit të salës së sportit. E vendosja dyshimes karrigeve dhe realizimi i terenit sportiv, por se dhe që tjetë kur punoj në objekt të vjetër, çdo herë ndodhin probleme të tilla, dhe çdo herë i kanë mbikë, i kanë qenë dhe besoj se do të jenë. Konstruksioni i kulmit është bulur me material shumë kualitativ, realizimi është bën nga firma profesionale, mbikëqyrja është angazhuar për mes procedurës publike, ai mbikëqyrës është mbikëqyrës si gjithë objekteve publike në pjesën e qytetit, dhe besoj se në periudhën e ardhshme do të zgjidhet edhe ky problem. Ju faleminderit. Faleminderit kryetar. A që ishin pyetjet, Martin, faleminderit. Urdhëro Darko Mitevski. Faleminderit kryetane. E ndërruara kryetare, e ndërruar kryetari komunës, e ndërruar këshilltar, të ndërruar përfaqësues të ndërmarrjeve publike, administratës komunale, mediave dhe qytetarë pranë ekraneve të vegjël, unë kam 3 pyetje. Do t'i parashtroj të gjitha të trija. Në rregull. Pyetja e parë është për drejtorin e ujësjellësit. Në informacionin për gjendjen me energjinë elektrike është rritur për 500% konsumi energjisë elektrike në vendet të caktuara. Rezultati që ka është një rritje e tillë. Pyetja e dytë ka të bëjë me drejtorin e pastrimit dhe gjelbrimit. Kur planifikohet të hapet pishina e qytetit dhe a punojnë panelet për ngrojtje? Dhe pyetja e tretë është për ndërmarrjen publike Kumanovo Parke. Cila është gjendja me programin operativ të punës më në këndërmarje publike? Faleminderit. Faleminderit Darko. E para pyetje ishte për ujësjellësin. Drejtoria është këtu.
Urdro Dejdor. Ndërruar kryetari komunës, ndërruara kryetare këshillit, ndërruar këshilltar, ndërruar administratë komunale, media dhe të pranishëm të tjerë. Ky problem me energjinë elektrike është aktual prej kur filloi kriza energjetike në gjithë botën, thuaj se e para dhe themelore që duhet të dihet është se gjithë konsumi i energjisë elektrike në nëpojësit si kumanov është ajo që dhe për tjetër të hargjohet. Të nuk është në pikë përëtje se a mund të konsiderohet të kurse e diska apo jo. Kjo bëhet për shkak të funksionimit të normal të nëpojësit në qytetin e kumanovës. Tani, është e sakt se në vende të caktuara ka rëgjët të konsumit në raport me përqindjen e rritjes së energjisë elektrike për kilovatnorë. Rezultati që ka i dhe është kjo? Kjo është rezultat i asaj pjese që ve 25 nëntor vitit 2021 është ndërpre furnizimi me ujë pa përpunuar për mes bypassit. Kjo në kuptonë se ato sasi të cilat e kemi marrë për mes bypassit e këto janë dikurët 100 litra në sekundë, pa tjetër të kompenzojmë gabërimeve të nake. Gabërimeve të nake, kjo në kopton se duhet t'i kyqim pompat që gjende në Prijovës dhe pompën në Bedi. Me këtë, kjo ardhër të rritje rapide e konsumit e energjisë elektrike. Do në tëtë, si krasim vetëm, në janar të vitit 2021 kemi dërguar nga ekonomia e ujrave 633.700 meter kub uj, po për atë periud këtë vit kemi marrë 235.598 meter kub uj, që është për dy herë gjysmë pak. Për të kompenzu atë, pa tjetër të prodhonim vetë uj dhe atë, vetëm pa, si pas analizës, për janar, nga jetë burimeve të nake, kemi prodhuar 38% të ujit, kurse kemi marë, kështë tjetër në marim nga ekonomirave. Në atë ka ardhe të rritja e madhe e logarive të energjisë elektrike, kështu që fatura për Prijovës ishte 54.000, kurse në janar 2.380.000, që është rritje për 40 e diska përqin, kështu që fatura ishte nëbi 7 milion denar. Një gjendje e tjilë vazhdoj edhe në Shkurt, ku nga ekonomi ujrave kërë marë 231.700 meter kubuj, në mars 245.153, kurse për periudhën në njëjtë vitit 2021 kemi marë 550.840 për marsin 582.238 meter kub. Dhe këtë dhe të patjerë të kompenzoj me lëshimin funksion të pompave. Kjo për neve kryo në humbje shtesë, sepse këto punojnë në nga kesë 24 orë dhe normalisht duhet patjetër të sigurojmë furnizim normal me ujë. Dhe nuk dojmë të shkyshim dhe ajo rritje është rezultati kësaj.
Към Арбрем Демин, нга територии економисуираве се кет период до талешен функцион байпасен, де сапар информацион байпасе функционан, тревите те калура, димдет мој не вид, на пандар преде, курсе, нокаш фичер пред период на тревите, Имена на едиме нюзе дюмени сенир, ме саме нюзе песна тор бири дюмени сенир, шки шур бадет пар. Не дит кио шкактон проблеме тера штес, ера што логария е лат, енергис електрике че, аш трезутате рите се дор ме тач мимит, че ведам пр момент, че пен мојн шкурт аш нюзе де тре пресе джержет, 36 киловатна ор. Кусе ни така че нешто тоа тре преси 36 денар. Не та не шикоени се са што рите. Дику на пара ајо че кеме звоглемта кеме звоглемта фурни зимит ме уј уј водоводи уј сиетците кои што ре 3 милиони джуз денар мој Fatur më e lartë e energjisë elektrike. Faleminderit. Faleminderit drejtor. Pyetja tjetër ishte për pastrimin. Daniel Stoichevski urdhro. Ndërruar kryetari këshillit, ndërruar kryetari komunës, ndërruar këshilltar, kolegë të administratës, ndërruar media, ndërruar qytetarë. Para 2-3 muajve, miratov mendim për mbylljen e bashkëpunës së Prishtinës së mbyllur të qytetit për shkak të rritjes së normave të çmimeve të gazit dhe energjisë elektrike që ndërmarrja publike ato shumë ti paguaj për të funksionu normalisht pëshina e mbilur qytetit një nuk i kishte para pa në planin financiar dhe dita as pak nuk i ka të mjetë që të mund t'i paguaj dhe të vazhdoj me funksionimi në matë pëshina e mbilur qytetit kemi pëjtë kreve viteve pasërrit e spre eliminarët e qëmimi të gazit për 25 denar në 85 viderit e në një zvëgjimi sektuar për para 2 javëve morëm njëftimi nga drejtori se qmimi i gazit për 85 denar është rritur në 95 denar me qka jo vetëm që nuk është zvogluar energjensi për sërisht është rritur me gjithatë me ngrohjen e kohës presim që pas përfundimit të festave pishine mbyllur qytetit sërisht do të fillojmë pun dhe ditë ato korrigjime dhe riparime që ishin të nevojshme dhe domosdoshme për funksionu normalisht pishina e mbyllur i qytetit gjatë kësaj periudhe përderisa nuk ka punu pishina nga ana e punonjësve në pishinë janë në kryer gjatë majit do të bëjmë edhe riparimin e pishinës së hapur qytetit me shka shpresojmë se në qershor do të vjetë në dispozicion të funksionimit normal e në lidhje me pyetjen për panelet, ato panele janë vendosur për ngrohjen e ujit që shfrytëzohet për larjen e fëmijëve, por ato prodhojnë sasi të mëdha të ujit gjatë verës ku nuk nevojitet ai uji i ngrohet në pishinë, kurse gjatë periudhës së dimrit ku nevojitet ai sasi e ujit nuk prodhojnë ngrohtësi të mjaftueshme dhe për shkak të presionit e madhë dhe të prodhimit ujit të nëzet para 5-6 viteve korë dhe një të përcitje panelive të saktuar veç me ekipet që punojnë dhe kujdesen për me mbajtjen e sistemit në pishinën e qytetit atë vishë po punojnë të gjëtë tyre ditëve në riparimin e atyre pajisjeve dhe të vjen të reja për fatkeq në maqeni nuk ka lidhëset atje dhe aprovohëm gjithë procesin kurse në ndërkohë të gjithë ata që janë në regull, përpo që më që të zëvendësojmë dhe një pjesë sistemi të avën në funksion, vish më popunojmë në atë problematik, nuk e di që ka të bëjmë me gjithë të sidu që të jetë, pas përfundimit të festave, presim që pishina e mbyllur e qytetit sërish të filloj të punoj, dhe edhe njerë dhe të shvizoj këtë rast që të kërkoj falit të qytetarëve,
përshkak të pëmundësis për të shpenzuar këtë shërbim, me gjitha të kjo nuk është përshkak të fajtot, po thjesht ndërma Republike nuk ka mund të mbaj këtë qmime të energjisë. Ju falemderit. Falemderit, drejtor, pyetja radhës ishte për Kumanovo parking, kur kërës ashtu. Të ndërruar kështetar, të ndërruar dhejtës sektorve, të ndërruar drejtor, media, mjërdita. Në të përmë gjyqen, pyqen, më njërë sublimative, sepse plane operativ financiar në dronës publike Kumanovo Parking është së bashku me vend parkimin, do të jemë dhe dita ju për të juja për një pasqyrë të shkurtër. Në aspekt financiar 5.200.000 kemi bërë gjatë 3 muajve, kjo është të vetë 20% në për një bilion dinar da dhe imi në raport në vitin 2021 që jep një pasqyrë tjetër për në vajnë publike Kumanovo Parking me gjithate në politikën në shpjede mbore dhe në vajnës publike është mirë që ta dini të këshiltarët që të marim pjesë gjithë së bashku dhe kajetëri revizionit për zhërbalit në esin në vajnë publike si pas numrit të banorve dhe veturëve të registruve dhe si pas numrit të vend parkimeve. Kjo diskrepancë të madhe sepse 500 në zona dhe 80 në zona dhe të dhe një ekzemplar për qytetet tjera më të mëdha dhe më të vogla ku do të vim së bashku te ajo gjëja që duhet të gjithë duhet ta kryejmë. Normalisht nëse ekip menaxhuesin dhe marrës publike por edhe këshilltarët dhe të gjithë strukturat relevante në komunën e Kumanovës. Stromica, që është dy herë gjysë me vukër se Kumanovës ka rrët 300 metrë ku. Manastiri ka 1300 në abët se zonën, pri lepi ka 1400. Ka vë darësi rafër 1000. Ne me 580 vende jemi largë në gjdo nivelli të kurse nevojët e qytetarëve janë dyfish më të madhë, sepse 850 kemi një sasi të vogël të kartelave pagesore dhe di sa duke llogaritur ato në programin e invalidëve, rreth 90% e vend parkimeve veçma janë të zëna dhe të parapaguara. Në bisedë me kryetarin, në bisedë me Kumanovo planin, u i sjellsin. Kemi ardhë të konkluzioni se duhet të punojmë në atem, sepse nevoja e të qytetarëve duhet të përmbushen. Kemi bërë takim me gjithë këshillat banesorë, e kemi marrë kërkesë nga 5 apo 6 Kumanovë që punojnë në atë problematikë. Kemi marrë kërkesë që në gjithë vendet ku ka mundësi, ku janë si përfaqet publike dhe ku ligjërisht mund të vizatohen në bakime dhe të regulohen në aspekt horticulturor të regulohen me vërësisht nga nevoja dhe apsira me rrethoja që kërë nga fund të parkohen në si përfaqet e nevojshme ty që asemi përgatitë se planit lejes nga se më vëkumanova dhe lejes nga këshidhe që të mund të rrisim në mbrin e vend parkimeve. Te flasë për lokalitetin u sildë si lokalitetin në Stokomak komplet në revëcionin e të torit, sepse de facto kjo është bulevar si pas pëdus, por ato u dhe të kyqë se të gjitha janë të vizatuar në plan general urbanistik si u rrug kyqë se ku ka se përfaqe publike dhe ka opësirë të madhe për parking. Në rrjedhë është edhe rrëfizome që dhe të më kjojnë për një pjetësor dhe të bëjmë një referendum dhe do t'i intervistojmë të gjithë qytetarët që jetojnë në atë kualitete. Pyetja e parë me atë se pas përfundimit të referendumit nëse qytetarët dëshirojnë ne do t'i qasemi
njih toga podotipaju. Amar veće me qytetarë të apo për kërkesa dhe nevojët e qytetarëve. Normalisht këtu atëm se analizë dhe versin preliminarë, sepse dhe në zonën dhe në gjithë vendit, në komunën e Kumanovës dhe të marim pjesë në mënyrë të njëjtë, kjo dhe tjetë politike në ndërmarrjes publike Kumanova Parking që mund të gjithë nevojët e qytetarëve të digjojmë dhe të qasemi punës si pas nevojëve të njërëve, sepse e dimë se 28 me vedure kemi të registruara, ka vetëm dhe zonat e vele, ose zonat se nuk ka fillu, duhet pa tjetë tjesë bashkë të punoj, sepse jemi të shpita se kësa ndërmarë publike i është hequr në ndryqimi publik, nuk e punon ma dhe pra kësa e dhe shqetore dhe kam vetër vetëm të parkimi. Që ne si të punësuar në ndërmarë publike kemi kuptu se duhet pa tjetë të punojmë profesionalisht në atem, dhe me të gjithë përkushtimet të rezultatet janë pozitive, me gjithë dhe në politikën zhvillimore kjo nuk është mjaftueshme. Duke i falendur prokurimit të komunës së Kumanovës, tyre dytëve duhet të arrit një merimon nga re që do tjetë edhe një lehtësim për ndërmarrjen publike, sepse merimon nga që është dhe nga ish kryetari apo këshilli i qytetit të Shkupit, është dikur të edhe detetës dhe një them se e me në bëjmë vështirë, me gjithë atë e do të durojmë sepse jetë këto gjera operative i nevojit e në tërmanis publike Kumanova Parking që të mund të darë nga krizë, se e përket gjendjes financiare e kemi kalu raportin vjetor, pamë se kemi për regullime e gjitha kartelave, tane kemi qasjet, kemi qasjet i së kjetarë për atë qytetarët e Kumanovës sepse do të ngërkohet në faqen elektronike të ndërmarrjes publike, kemi dalë me bilancën e gjendjes, këtu ka financier që do të kuptojnë me gjithë atë, do të flasjet më kuptojnë të gjithë, rreth 10 milion ku borgjet, apo borgjet më të ndaj të kujnë ndërmarrjes publike, pastrimi dhe gjilbrimi, 4 milion e diçka, kjo është një borgjë që vitin 2014 ka 3 padi, për pun të kryrë, pati dhe ne me drejtorin dhe me këshirin drejtues të ndërmarrjes publike pastrimi dhe gjelbrimi kemi arrit që të paguajmë borxhin në kishte sepse marrëveshje dhe marrëveshjen do të nënshkruajmë dhe to 4 milionë 200 sa dalin me kamat do t'i paguajmë me kishte 1 milionë 300 taks komunale nga viti 2020 2018 2019 kemi paguajmë ndaj komunës e Kumanovës 1 milionë 300 dhe 1.700.000 taksare që duhet në arrijë për pikim të menjësinja si pas bërësimit të shqipimit financiar të komunës e Kumanovës vetën 4.200.000 vetëm ndaj 2 komunës e Kumanovës dhe ndërmarës publike pastrimi dhe gjelbrimi me ata që borxhet operative ndaj furnitorve janë ligurët 1.000.000 dhe 1.000.000 ato më të mëdhatë borgjit më të mëdha që nuk mund t'i paguaj me njerë ke për marveqë për me kiste dhe mendoj se i kemi reguluar analitët dhe pas qenës financiare mund të punoj me gjithate edhe njerë dhe të përpërtin të e këndë marë publike dhe të gjithat e së pas të që e të arvara mas publike sepse në aspektin reparativ në të marë publike është në vejtë më të ullet kemi t'i kurë të rëtë të derin në vizet të punësuar përse dhe t'a e lagu e shkupin ma në asilit për të shkën e përse e përse e përse e përse nuk kemi mundësi që të punësuarim sepse jemi në nivellin më të ullet me vite e nëmërit të vejtëve të punës dhe mërim avës e përse të të shetojme sepse edhe teknologjia shkon përbarave pagese elektronike kështë më rrallë duhet për dhe të arrimat nivellë vite tashme, ju falem delit. Falem delit, drejtor, për pyrë që u para që të mendu asani, urdro me ndu.
të ndryruar qytetar, të ndryruar media, e ndryruar kryetar komune, e ndryruar kryetar i këshillit. Dy pyetje të para shumë për kryetarin e komunës. Pyetja para është për prokuritën e lumit Kumanov, kur fillon etapa e ditë e punimit. Dhe pyetja e dytë është a fati përfundimit të parkut të qytetit. Dhe pyetja e tretë shkron për drejtorin e ujësielësit. Pjesa lagjes Kumanova e re ende nuk kanë ujë të pishëm dhe kanalizim. Ju faleminderit. Faleminderit Mendu, kryetar urdhro. E falenderoj kryetarin Hasanin për pyetjen. Shtrati i lumit është në fazën së ditë të dokumentacionit projektues. Njësisht, fazën e ditë të shtratit të lumit përfshihet një pjesë e shtratit të lumit nga Mitë Most deri të banjat e Kumanovës, kurse faza e tretë e shtratit të lumit është faza që gjysma është bërë dhe së pusë. Dhe ishte për atë ju intereson pjesën e parkut të qytetit, si që dini është përgaditur nga parku qytetit deri në hyrje të lagjes Sredorek dhe nuk është përfunduar në tërsi. Në ajo faza e tretë është nda në tre faza. Dhe supozoj se pyetja ka të bëj me fazën e tretë, pjesën e tretë, do të thonë është pjesa prej stadiumit bashkimi, diku, deri te përfshirja e ekonomisë së pijeve apo hirje të fshatit Bedinje. Kemi përgatitur dokumentacionin projektues nevojit e dikorev si pas vlerësime e tateshme të projekte që është përgatitur para 5 vitër jo të plotë. Dhe të qene 50 mirë kemi e të mjetë se i kemi e për i kemi në mund të kryrim shumë shpejt dhe komuna definoj njësisht të këshilit definoj prioritetin e të një sa keni për aq më dhe nëse keni jërë jurganin aq do të ishtë vini këmbët e të mund të zhjidhin gjithë problemet komunarë për mësit kemë këto ministrë të kështë investim kapital dhe presim tiri për aplikim që janë pjesën e mbrojtjes medis i gjetësor dhe rregullimit e shtretërve të lumenjve. Në sens dhe me këtë projekte nuk përgatisim shtrat të rritë lumit, por vetëm të asë të egzishme, sepse me ndërtimin e shtrotit të ri duhet t'i përmbajem i planin general urbanistik. Në atë pjesë qytetit t'i përmbajem i planin general urbanistik është e pa mundur, sepse ka një në mëtë mëtë ndërpimeve dhe drejtë për drejtë shtratën e lumit. Për shembull, stadioni bashkimi është ndërtuar pa rregull në shtratën e lumit dhe shumë vikë të tjera. Mas flasëm për lagjën Sredorek i kështë në merat. Do ndërpim drejtë për drejtë e shtratit e lumit dhe jemi të detyruar vetëm punojmë në rregullime e shtratit e lumit për të siguruar nga vëshimit 50 qare. Kërë përkim do të të sinë 50 vjetë gjatë shirave, nëse vjen deri të shire më të mëdha mund të ndodhë që të derë dhe shtrati lumit. Dhe si pas gjitha standardeve, regullimi shtetërve të lumenjve bëhet në ujrën 100 qarë, për kënë komunë në Kumanovës është e po mundur, sepse nëse bëni atëra dhe duhet gjysmën e lagjes Sredorek të rënoni, gjithashtu edhe një pjesë të bëqet që i kërëjmë ne. Dikë për shumë kolegjurët në njerëzve që të ndërtojnë për leje, ato janë atje dhe si të zgjidhim e të vërtet, asë nuk e di. Ka dy mënyra të zgjidhjes, njëra është ose të rënohen në përputhje me ligjin dhe tjetra është që të zhvendosen, të kompenzohen dhe të mund të ndërtohet qytetja është ose që është planifikum planin general urbanistik. Me dhe ka ta më pas asë kush. Asë një kryetar komune, asë një këshill nuk ka hy në hapje dhe zhjidhje në këti problemi. Jemi sinqerë se nuk besoj se asë kjo përbërje këshillit dhe ty sepse
vetë kushton shumë për një politikë, për parimisht kushton shumë para. Do të presim thirrje, kishte premtime nga Ministria e Mjedisit Gjetësor, nëse hapin shpalli publike, do të aplikojmë projekte gatshëm dhe do të kërkojmë mjeti për regullime e gjithë të lumit në teritorin e qytetit. Të projekte një fundit që kemi për në stratin e lumit ishte me pjansim të bashkër të komunës të Kumanovës dhe UNDP-s në raport me dhe në të uvërë të në shërbimet 80-20% nga mjetet i kemi dhe ne, kurse 80% ishen donacion i UNDP-s që shfrizu mjetet të qeverisë japoneze dhe e kemi regullu pjesë të shtratit të lumit e dhe të me qme shumë pulta. Me të projekti kam vetë në gjithë të drejtë, sepse ka më spoku 15 objekte në ndërtuar për leje që janë të kurë në për shtratit të lumit dhe për të kërej projekt për e mishë dhe që ato objekte të rëmanë. Por e që është të fatë në regullime në si njësë në qytetit dhe të pjesë e qytetit të shtratit të lumit dhe nuk jetë më në vërshime, për së që është pjesë e dhe që së të drejtë që në kaluan. Ishte fenomen shumë ishtë pesh dhe intensa jo në tjetë që të zgjidhim dhe të vazhdojmë të zgjidhim në faza kur do të sigurohen më shumë mjete kapitale. Në lidhje me parkun e qytetit, parku i qytetit, së pare do të shfrytëzoj këtë rast të ti hedhë post një spekulime që ishin në opinion se kush e bën projektin dhe kush e financat për projektin. Ishte gjuhë që ndërpartijake pres konferenca, unë akoma nuk kam dalë në emër të komunës të Kumanovës që të flasë për këtë projekt. Mjetet që janë investu në parkun e qytetit janë mjetet që në përputhje me ligjin për zhvillim të barabart regional i takojnë komunës të Kumanovës. Nuk janë sigur, nuk i ka siguruar as BDI, as TSDM-ja, as VMRO-ja, as në një parti tjetër politike që punon në këtë përvërje të këshillit. Mjetet janë nga qytetarët dhe për qytetarët. Projekti është apliku nga ana e komunës së Kumanovës. Deri te rioni vlendorur planifikimit që ne financiarisht e mbajmë si komunë dhe paguajmë për çdo projekt 6% në nivel vjetor për shërbimin që e marrim. Kurse mjetet të cilat janë nda për financim të projektit, janë mjetet të cilat binë nga shteti në përputhje me ligjin për zhvillim të barabartë rajonale. Shteti ka për obligim që në nivel vjetor në 18 regionet në shtet financojë diku përputhje me programin vjetor rreth 2 milion euro. Ne në kuadër të atyre 2 milion euro, domethënë që kishim ledje të rajonit të verindor planifikimit, merrem vesh si kryetar komunash ku dhe me shërë projektin cilë vetë do të aplikoj vitin e kaluar komune Kumanovës ka rritjet në diku në 20 milion denar në mjetë e financiare për projektet tila si vetë pas që vitin e kaluar këtë marë shumë së të tjeret kishim për obligim për putje me marveshjen që të heqim dorë nga aplikimet kurse kolegët ka marë për obligim që vitin e arshëm të marim gjitha mjetet këtë mundi qëka të ndjejmë kërë të ndohën atë mjetë gjitha komunave nuk mund të realizoni dhe një projekt më serios. Mendoj se këtë projekt e së rreth 10 milion denar ekzekutori që e ka marrë në procedurë në vetender po punon me intensitet. A fati për përfundim mendoj se është shtetori apo tetori, por e di se është i gatshëm që t'i krijë punët komplet shumë herët. Ka një problem tjetër që në vetë dokumentacionin projektues janë prapa edhe ansor të ri në gjëtësi prejrë të 2150 metra që në përputje me mjetet të cilat ne i kemi marë nuk i kemi përfshirë me financim. Nuk kemi mjetet mjaftueshme që të mbulohet edhe i zë në një nga mlerit e radhës pasi që filloj ekzekutorit të punoj i shfrytëzoj
ansvaret të egzistuesit për të një ndetën infrastruktur të re, është dëmë që të mos ndrojnë edhe ato ansor prej kuzëve të betonit dhe do të dalë para këshilli që të kërkoj përqim që të ri dedikohet dhe njën nga një zërat egzistues të buxhetit për vitin 2022 dhe t'i sigurojmë ato mjete në mënyrë shtesë dhe mjetet për rrafshimin e sipërfaqeve që të mund të instalohet sistem shtes i ujitjes së gjelbrimit në konstruksion, në me këtë përfshirje dhe të fitonim njën nga parë që të më të mirën shtetë. Besoj se nga njën nga mbledit të arshme dhe të hasë në mirë kuptim, nëse jo edhe në ledhe në parë të radhës, dhe shta do të dëbë e tjelë për shumë prej maksimalisht 3 milion denar, për që dhe që tjetë para prakisht, dhe të bëjmë logaritje për logaritje dhe do të shpallim procedurën të nderuese. Intentet është në e park për shkak të fushës së re, të sportit, platformës së re, dhe gjithasaj që është para pa përputje me projektin. Kemi edhe një shteg për vrapim, por kjo dhe tjetë nga mjetë shtesë, apo të cilë dhe tja aplikojme projekte ose dhe të shfridzoj mjetën nga bugjetin, por si dhe që tjetë, kjo është parku i parë i qytetit pas një periudhe më gjatë kohore nga ato ekzistuesi dy në qytet që Komuna e Kumanovës i riparon, por për kishë kishim riparim të përmendores memorialit Kostonica që në ka kategorin bakur qytetit për karën si të përdashme për qytetin dhe kjo është projekt i dy dhe besoj se në katedrejtet të arshme së bashkë me gjithë ju do të arrim që ta riparojmë edhe parkun e Sokolanës, por në në shtesë edhe të ndërtojmë dy parë që të reja njërin të lokacioni në lagjen të demendo, kurse tjetëri në lokacionin në afërsi të fshatit Prjevës. Ju falemderit. Falemderit, kryetar, drejtor, ju i sjellë si turdro. Vecëm se vetë sa për informacion e Borisjet si Kumanov nuk është që obliguar për ndërtim të rjetit të visilëset dhe kanalizimit. Ajo që është përmëtari i visilëset është vetë mirë mbaqa e rjetit ekzistues të visilëset dhe kanalizimit. Faleminderit. Në interes të opinionit, Kumanova ka problem me punizimin me ujë, ka probleme edhe me punizimin fekal, me infrastrukturën rrugore. Komuna e Kumanovës nuk ka u dokumentacion projektues për ndërtim të kësaj infrastrukture. Kështu e kene një arsye të mirë që në periudhën e ardhshme kur do të ndryshoj programi zhvillimor për përgatitje parimisht të dokumentacionit projektues, të nisim hapas hapi që vëm këto lokacione për përgatitje të dokumentacionit projektuese, më pastaj pas përgatitjes së tyre të përpiqemi që të planifikojmë mjetë ajo që e di se është punu aty, është punu ose me nisë më neve që e dorve a ose nga zjedhë në zjedhë në mënyrë si që funksionën gjërat në shtetit tonë, por pa tjetër teksoj se lagja Kumanova ere, kresisht është lagja që ka mbira po është ndërtu pa pëlqime për ndërtim leje dhe dokumentacion tjetër teknik. Një pjesë më e madhe e ndërtesave që janë ndërtu aty janë ndërtime pa pagesa për kompenzim për rregullimin e rrodhit ndërtimor apo komunale, që do të thotë se kur veç më ndërtoni në të zezë objektet saktora, ku do t'ju kujtohet? Dhe si t'ju kujtohet, t'i shdo që e ta rëkjeti vedishim se nuk mund pres që komuna pastaj tja përgatis infrastrukturën për ata që kanë nërtu objekt pa kur farë pëlqimi urbanistik, e pastaj është
Mirata i ligji populist për legalizim të objekteve të ndërtuara pa leje që në pjesë më të madhe të qytetarëve të tillë ka dhënë mundësi të inkorporohen në dokumentacionin ekzistues urbanistik të legalizojnë objektet me 1 euro për metër katror dhe pastaj bëni kërkulime se nëse ndërtoni për shembull në lokacionin Govedarski Pat shtëpi që ka 300 metër katror dhe pastaj kërkoni nga komuna që t'ju ndërtoj kanalizim e ju për legalizim të asaj shtëpi dhe të paguani 300 euro cilë është ajo komun që mund me 300 euro ndërtoj kanalizim për ndërtim të një shtëpi e të tilë në një kategori të tilë të trullit përfshirë në planin urbanistik të dhënat komunare kushtim për rrjet 25 deri në 14.000 euro varësisht nga lokacioni dhe kuadratura e objekte dhe ato mjetë e pas e komuna i shvizohen investimit të infrastrukturës, ekspropriimit dhe zgjidhjes gjitha problemeve komunale, ashtu që edhe qytetarët duhet të jenë të vetëdijshëm kur kërkojnë dhe presim diçka nga komuna dhe shteti, parimisht duhet pyetemi se vallë ne i kemi mbulu korrektisht dhe realisht gjithë obligimet dhe i shtetit dhe komunës. Pasi që shumë shpesh për sinqerisht me intensitet e tyre dhe edhe me shumë vite kërë ligjë për legalizim shpesohet vetëm për legalizim për prune rëgullur pa anësit dhe për usisht dhe këtë e kanare për me atime e të në pas një njëtë të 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 me i vlete kërë për penar për matë këtë këtë për prurie dhe legalizoni dhe ju keni keq përdorur atë obligim. Ju faleminderit. Faleminderit kryetar urdhëror Elena Bozhinovska Dosevska. Kryetari Komunës, kryetari Këshillit të ndëruar kolegë dhe ndëruar publik, sot kam pyetje e cila ka të bëjë me komandantit të stacionit policor në kompetencë të kur gjenë nga shëpirëmet kam titur, nuk ka qenë dërita shpakti që komandanti stacionit të jetë i ftuar në mbledhjen për pyetjet e këshilltarëve dhe propozoj që kjo praktikë në lidhje tashme të pyetjet e këshilltarëve ta ndryshojmë veçanërisht me rast në përputhje me ligjin për policinë nëni 24 komandant i stacionit policor dhe ka obligim ligjor të paraqes informacion dhe të paraqitet kërkesave të këshilltarëve nëse kanë të bëjnë me pyetje për sigurinë publike dhe sigurinë në trafik dhe rrugët e komunës. Në këtë mendim ka pasur pyetje direkte komandanti, pasi që nuk është i përfaqësues do të lusë shërbimet që të kërë mënyrë të shkërmarë, pasi që me vërnimin tashmojit 4 fillon komandanti nuk e ka respektuar obligimin legjor të dosë informacion për qëzvetorën e dytë për informacion për sigurin publike dhe sigurin e trafik të vitit të minisit dhe propozoj që në emër të kretuar dhe të qytetarit që në kanë asgjën
Ta, po kujtojmë komandant për këtë obligim ligjor, se si njëri i ligjit duhet të jetë një shembol i mirë për respektimin e ligjit dhe jo shembol për ignorimin dhe mos respektimin. Po që në thash kërëtor pëse unë kërkoj fjallë nuk kam më lëqë të po do të internetoj janë më njërë përse të marë ndërri sa se pika përqë të këshillë të marë pasi që kjo është mbledhja e polë të cilën kemi përqë të këshillë të marë transformohet në debat bëse politike duke dërguar mesazhe personat të cilën nuk janë sot kur të filloj mbledhja dhe mbledhja këshillit kryetarja mendoj se shumë e qartë dhe shumë decide e citoj linjën e rregullorës të cilën ju punoni. Unë të ndëruar kryetar, unë jam mysafir në këtë mbledhje, ju më keni ftuar dhe kam obligim të përgjigjem derisa jam në mundësi. Se ka mundësi do të përjo lutu, dërgoni pyqet të rëtekun dhe të përfaqësuesit e administratës komunale dhe të kodheqës. Për këta, do të përgjishim në 2-3 pyqet dhe një mërë të madhë të kolega me të jo. Në kolega me njëvaj, këshëtonu, jo ndërruara kratare kodheqëtja. Mbledhjen se si duhet, për unë kam pozitirë që si nukoj në mënyrë procedurale vërejqen dhe nëse kjo vazhdojnë të përsëritjen dhe do të kemi kod që të përgjigjimi të cilë të gjitha pyqeve dhe qytetarë të të janë shkurtur rrëth përgjigjeve të cilë duhet të marrë rrëth prej me dhe administratës komunale. Ndoj se duhet të definoni këta në koordinim në bastë të kompetencëve se organ të këshillit komunës komunësë. Falem dherit. Falem dherit. Dona Elina. Falem dherit kërëtore komunës më këtë ditë për të dherinën të regullorës keni të drejtë për vëritjes. Ne si këshillitar kemi të drejtë të pashrim pyqe. Të gjithë personave të cilat janë e mërëmër vjenë zjedhër nga këshillër jo vetëm të ndërmërje publikeve të drejtorëve të ndërmërjes publike më kam pasur pyqe dhe dha shpjegim që të jetë me qartë si për këshëtarë që për publikon në qonë se zë dhe ishte këtu komandanti i stacionit policion atër dhe të ishte më e qartë. Dhe pyqja është shkruar nga anë shërbimeve komunale, administrative dhe urdhëroni në përputhje me ligje. Në ligje për policinë, gjithashtu komandantin cili nuk është të i pranishëm, duhet të përgjigjet. Të nga dërgojnë kërkes informacion për gjegjën alemante për dhe komunë në parës. Dhe të parësore jo vetëm për qytetare të mbrengose, për publiko ka pasur mundësi të ndëgjoj informacion nga përfeqës të se përkës komunov se në tremë njërë në parë i ka ndohur të qenë vjetë. Jo vetëm me pjeqër e dytë për ka është nuk ka të drejtë pjeqër me është të të shkurtër nuk është i prani që nuk ta do të mjërë me vështë nëse do të jetë i prani që në më nëve të është me ju lutë pasoni pjeqër të shkurtër për personat e qële që mos ta mërë në kohë. Gjekur ju luta që t'i bëni fest komandantit të stacionë në përgjithur, ju shqetuat se nuk është praktike dhe ju se pyqen duhet t'a bëni në mëni kujone dhe shërbimu të administrativi do t'je përështrujnë. Kjo është njëta pyqe onë
pyetja fare është asë pyetja e dytë gjithashtu ka të bëjë me komandën. Më dhërëm me pyetja e dytë. Nëse më nuk do të më ndërpriti me sigurin do të ishe e shkurtër në shpjegim. Nuk e kisha të gjatë ashtë pyetja e dytë për komandantën. Dhe të thonë duhet të arsjetuam dhe duhet të arsjetuam. Kam të drejtë arsjetuam që të arrisë të rritik pyetje. Keni të drejtë të bëni pyetje pa pasur arsjetuam. Se të jemi arsjetuam dhe të gjithë e dimë se që qëfarë bëhet po. Pyetja e dytë drejtë të komandantit do të shkruajnë, do të dërgojmë dhe do të kthejmë përgjigje. A mundet kryetore të vazhdojmë me përgjigje? Pa shumë diskutim pasi që të gjithë presin që të përshim pyetje, i farim dërët. Ka sa po pa kuma më është kërtuar informacion se 3 muaj është dhe parë ka ndollë 300 vjedhje të shtëpive, viken shtëpive, banesave, hapsirave, nëse kem bruj. Ki numër 200 për e krasoj me numrin të cilin e kemi marrë nga informacioni oficial për gjysmëorin e dytë. Për ku për 6 muaj ka ndodhur 171. Kemi... Jo, kërkoj falë. Pyetja është. Nuk kemi pikë të ekipës për... Lutëm komandantit të në dërgoj informacion të drejtë dhe të bëhet fjallë se për shka është kjo gjendje për 29% të vjeneve. Pyetja e tretë. A është drejtë kryetari komandës, a sektori i arsimet drejtërishës së kopshtit e cila edhe më gjellë ta se nuk është praktike që të jetë e ftuar. Pyetja ka të baj me të cilë për arsimet dhe të përkusat e përshu për arsye se kjo gjegje me dhe prerjen e të jelën qartë. Përshka këto Covidit, kur prindrit kanë marrën qashtë, kanë pasu mundësim qashtë morare që të këndjesan për punë, prindrit janë këthjë në punë, se ndërprerja e qëndrimi gjatë ditës është ndërprer, pyetja është. A kopshtet, a kanë qëllim që kanë këtej në qëndrimin ditor, nëse jo pëse jo, dhe për arsye që nëse nuk e këtejnë këta dhe da bëjnë shkollat, apo për shembol të gjithë komunat ku këtej që qëndrimin ditor për në zërësvetë, po një bëhet kërësisht në shkollat. Në arë e falim të rritë. Odhëra odhëheqës Aleksandr Jovanovic. Hëndërura kryetore, të ndërura përfaqësues, të partive politike e kështë të nërkë të nërkë të veqës të medjave pyetja rrëth qëndrimit të kërë se përshkak se me ka të vendim të qeveris të cilët ata të cilët kanë funksionar që funksionar vetëm të kopshi familë Angel Sveqa është të mbyllur përshkak se me qëllëm që mos të vitin tek grupimi i familjave moshtëmove, pasa që atër ku kemi qenë në pik të pandemis, familjet kanë shkua në përnjësi për respektive në masa dhe gjithë kjo ka qenë aktive. Shohi pjesë e pjesë që jo ka filluar që të zbuten masër, në rrëqër maskët të më shkollë florë të meskët të frasër nëse nuk është kompetens duhet të zbutet dhe kjo, të hiqet dhe kjo masë dhe të vazhdojt në qëndrimin ditor ku kanë qëndruar
zanë zënë nga shkollat fillore. Në për kushte dhe nëse gjithë shka nuk i këra që nevojët e qytetëve, në pasi ka një rëmër të matë qytetëve të cilë nuk kanë arritur që t'i regjistrojnë, për mje që të shkojnë në qëndrim të torë. Për është nuk kanë një rëmër të matë të të Edhe është në ditë dhe funksion kjo dhe do të apeloj dhe rritë kemi dërguar letra kërkesat që të hapen jo me të mato por edhe në për shkolla. Shpresoj se si janë zbutur mesat e tjera do të zbutur dhe kjo mas pasi që përshka këse nuk do të mund t'i dalojnë fëmijat që të grupohen apo nuk do të mund të pojnë ku edhe pas kryerjes e shkolla ato shëqerohen bashk shkojnë për klube bashk derisa qeveria derisa në shtabi krizës të sjell vendim dhe qeveria t'i marrë ato këta masa mund të vazhdoj edhe të funksionoj qëndrimi ditor në krasë me shkollat në shkollar kemi pasur në shkollën kërsi nërse ko, në shkollën brajën në maske dhe në plan është për të propozuar dhe qëndrimit dhe të dhe në shkollën një mëte përre kumano, përse kumar pandemija për e që këtë e për në kohët. Qëka është qëndrimi i vazhduar dhe qëka shumë e mërë e rëndësishme që mund t'i pranërë në zanësëm ka klasë 3, klasë në 5, të mirë që të jenë në klasë të njëtë, me nëzënëse njëtë, të cilët kanë në mësim të regullë, dhe të vazhdoj me qëndrime në për shkollë. Kjo me të bërë por është dhe për gjerim të programë dhe për përpërthia në ligje për është fillon dhe për të mbyllët një apsje e tjilë duhet dhe për përpërthime në njësi. Shta kushtë dhe shumë se kushtë të funksionimën duhet të siguroj femeluse kjo është komuna kumanovës, këshillë kumanovës kumanovës duhet të siguroj kushtë nëse kushtë duhet të maj vetë që të sigurojt vetë një klasë po duhet të sigurojt dhe një kuadër që do të përnoj për këta dhe duhet të jem i shkurtë që të tërë Normalisht që është e në mëshme që duhet të këtë përpullëtje me prenderit dhe në tërësit që të të lejoj që në tërësit të shkojmë të vazhdoj me qëndrimin. Tërë segment e kryesore që kërë të bëj me qëndrimin të tërë. A një ndër të konstatojmë se jo si cila shkollë mund të bëj mjetë dhe ka mjetë dhe si që pasi si që është mjetë dhe pasi që edhe ju të skupëve në zanëtë në mbledhje në kaluar se si që është gjenja në shkollat fillore duke për së të mos për energetika pasaj në një përputhje më të mirë në njënë 14 paragrafit për një gjenë të shkollat fillore Ministri e Ministri Arsimimit ka cilë në dhe që Do të dhëtë kështu vjenë dhe rritim tjens për shkollë në shumë klasë dhe është në mënyrë dhe detale e shpëgohër se cilë shkollë do të mbaj që të mund të funksionoj se si qëndrim i vazhdovarje të gjitha shkollë të them kanë hapsira duke ditur në gjengja financare të cilë në gjengjen kanë mundësi të siguroj një hapsirë të tjilë e dyta ushqimi nga kushina sigurimi në përputem me liqen për shkushime në përshkollet fillore së të mos në standarde në Republikasi Mëngjëlis praktikave higjenike të gjitha ta janë organizuar në të siguruar ushqim se pas akteve të siguruar për sigurimin ushqimit pas e që shumë është e rëndësyme kur dërnësit të qëndroj në qëndrimin të tonë duhet të në nëshim nuk mund të pasat që të da blej pas që këtë mund të hajt dhe në apësirë në qëndrimin dëtor pas që në zanë se për 5-6 orë qëndrojnë në shkollë ushimi mund të jetë
të prishët të mësit e mirë, nuk e dim se çfarë marrë mund të vijë deri tek infeksioni. Helmimi, pacienta është e ndaluar që duhet të kente sistem asap për sigurimin ushqim dhe për shkolla që për atë është duhet të mjetët të ma financare dhe pjesa e tret që duhet të funksionaj ki është angazhmëri i është si parave unë kur do të vi koha për të sjellë mjetët financare mësuesit e të jenë kështu mësues ashtë si ma përse që të të jenë të nga kësa ka parë të pesë të cilë të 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 angazhua për punë në këtë qëndrim të vazhduar. Dalje nga sala sporte që të jetë me sigur për internetet për të nësë nga shku në shku në për shumë nga nësë në kësë një sport ka shku kanë në shumë në këtë bërë nësë në kësë në që kanë shku në kupë shërë që në shumë njërë pas shku. Kjo është një pjesë e atyre që mundua që të jemë e shku të të që bëjnë pasqyrë se se është puna në pasë që në të kush nëjë sender se vjen dhe të kemi mi fëmje në të të e për që isha ndërsa është shumë rigoroze dhe duhet të jenë rigoroze pasi që shumë duhet të përfshirë atë fëqeve dhe kështu duhet të jetë ashtu pasi që bëhet fjalë për nëzërësit të cilët janë adoleshentë nga janë në moshë të kukër të cilët duhet të rritën dhe këta qendra flasë për nuk kanë rritë të funksionë dhe perfekcionar dhe prejtë shumë të shkukë se që e pëtë kolega me ka e për ndrime dhe kështë nuk mund të detyrua si ose kështë nuk kanë kështë kërë kompetens për të kështë se të jetë e paguara suas dhe për atë është të përkruan dhe këtu do të apeloj dhe në dojë se dhe ju të bajtuar e nga mua dhe komisionin për se më gjenë gjithë qëtë të tjurë dhe të zbuz të gjithë për këtë mosë dhe më në mund duhet të heqë dhe këtë mosë që të mund të funksionojnë në qëndrimi të tjurë. Në ndo se më duhet të kërqen në familjë të se që familjët në siguri jam përbëshë në këtë problem. Në mërë shumë të shkurë nuk kam arritur që të përra që të për qëfar duhet të bëjnë dhe qëka ka të bëjmë një dhe që ka të bëjmë në Ministrinë e Shkencës, në Ministrinë e Artimit dhe Shkencës. Kam dy pyqet të cilat kam të maj i drejtoj të kryetari komunës, i deruar kryetari komunës, pyqet për ka të bëjnë me
Mendoj që banorët e lagjes Karposh kanë cilur kërkes në lidhjen me gjetjen e zgjedhjes dhe problemet me varezën dhe këtë gjagje. Pasë që janë për e forë që lagja në Karposh të hyrë në këtë në këtë përfshirë e ndërtimit, që përshu që qytetarët, banorët në këtë aspekt, i ka parë që të arë rëndësi, që të mos vitë dheri të kësë vëglimi i kësa apsire, i cilë është regular në anë të licit, pas asaj në kërkes të qytetarët vëse në lidhje me këtë pyqë, duan që kompetentat të mirën nga anë ndërmarjës publike pasrimë dhe qilpën e tuke për mërveshën në të një kamë informat se dhe pas kërkesës edhe nuk e marrës një përgjigje a i qësor mundësi që të gjendet një zgjidhje për këtë problem. Për që e dytë ka të bëjë me në lidhje me dërtimin e kanalizimin fekar me vendin Majorë Tërla, qëla është në pjesën e lëgjës Karposh, si banori kësaj lëgjë dhe si këshëta në qëtë ditë marë pyqe kur do të zgjedhët kjo problem me kanalizimin fekar. Mund të them se pas shpjegimit tim se është në program e shkëllomor prem banorët e kësaj lëgjë shpjegimin dhe përgjigjen konkrete e kërkon nga ju se ku do të realizohet projekti për ndërtimin e kanalizimit fekar në Majorë dhe Tërla. Më faleminderit. Urdhëror kryetor. Faleminderit. Në pyetjes së dytë të përgjigjet përfaqësuesi i sektorit për punë komunale, përsa pyetja për në qëse në pejtë i njohër me vendimat e cilat janë në kolonës në përmjet dërmërës publike pasimin e të rëfrimit dhe mërësat e qëtët dhe mërësat e këtë lagje ja me johër me kërkesë dhe shumë e kam përshetuar me kodhejtë pas personove të cilat vetë ata i kanë asjetër në mënyrë si si ata i kanë definuar të qenë mbledhja të rita është e shpjeguar dhe ose të shimbojnë që në rrëse në lojgjën ka të është të janë mama në kompetenca e qëmërisës nga kore dhe kompetenca të rrëpe dhe të janë përma në kompetenca të rrëmanës kërës për mësë për gjithë të të rrëmanës për gjithë të kompetencën tonë, që të marrim në kompetencën tonë dhe duhet në mënyrë përgjore. Pjallin në të varë urbanisht të pasi që qëfar varë dhe qëfar kumë, pasi qëfar kushtëve e marë në dhëse procedurë, që pasi dhe në dhe që sërri dhe të në shkërë të procedurë, që ka të bëjmë një me pëshatarën për së komisionet dhe kjo në një në të më mëllë qëtëtë të kërta të zgjedi. Udhejtë e re, të kemi personave në qëmëtet të cilës të mund të ullë në tavlin bashkë me komunën, të flasë në për zgjedi. Nëse më pjesë në mua është në mëshme që të dëmi, parë është e në mëshme. Jo vetëm nga të elevacion, për në të gjitha elevacion, parë me atër dhe kërvashu është dhe të vlenë dhe kushtët dhe e qmimet dhe si kur në përmërës të qërë të qytetët jo kemi në shpëtime dhe jemi dhe të varë që të në kërkatë që visi në lidhime
kalendin e fokal. Të të një me një, ne kemi përnuar në pishme në pjes. Por prapë, përgjigje më të gjërë do të jepë përfeqësi nga sektori i përpunë komunale. Në pasë të prezentor në lidhje në statut, në përpunë sektori se do të mund të Kristoje në tonë këtë mblitë, të një përbëllit e tjera, të vjën për të kaosë për të qëtë për të qëtë për Odborali përgjigje në pjeqës pjeqës. Ndërruar kryetari komunës, ndërruar kshesare, ndërruar kryetari kshilët, se për kërën dëtimit të garantijës, se ka në bajnë të nga e një ka është të fillot të ndërtuar, të në vitin e kaluar, të ndërtuar të një disa faza. Nderuar kryetari komunës, nderuar kryetari këshillit, të nderuar kolegë këshilltar, të nderuar drejtor, të nderuar qytetar. Pyetja ime e parë ka të bëjë drejtohet drejt sektorit për veprimtari komunale. Kur planifikohet të fillojnë punimet për vazhdimin e bulevardit Oktombriska Revolucia deri te rruga Bratstvo Edinstvo? Kur planifikohet të filloj rekonstruimi i rrugës Blagojeljev Gune edhe i rrugës Mladen Stojanovic. Pyetja e dytë drejtohet drejt sektorit për urbanizëm. A është duke u punuar plani gjeneral urbanistik i Kumanovës, në cilën fazë është sot dhe kur planifikon të përfundohet? Edhe pyetja e tretë ka të bëjë me dy lokacione ku ka mankesa nga qytetarët dhe afaristët të cilët janë aty rreth e rrotull. Më thanë e parë është për rrugën Christian Todorov Karposh, të daljat e tregu i Gjelbërt, aty vazhdimisht krijohet një kaos i komunikacionit ku duhet një pritje e madhe për ta të kaluar atë rrugë. Edhe dyta është rruga 11 tetori, të ndërtesat që lidhet me rrugën Ljube Gaqev, ku janë të vendosur edhe disa taksist të cilët punojnë në të zezë, edhe të cilët janë vazhdimisht penges për banorët e atyre ndërteseve dhe shkaktojnë një kaos në komunikacion. Pyetja drejtore drejt sektori, drejt policia e qytetit, a planifikohet të intervenohet këtu për të pasur një zhvillim të mirë të komunikacionit dhe mos të ketë pengesat të tila,
edhe çka planifikohet të ndërmjerit në lidhe me zgjidhjen e këtij problemi. Faleminderit. Faleminderit. Pyetja e parë është për veprimtarit komunale Urdhro, Lidia Lang Spasovska. Nderuar kryetari komunës, nderuara kryetare këshillit, nderuar këshilltar, drejtorët të ndërmarrjeve publike, administratë lokale, media, do duhet të përgjigjem pyetjes së parë, realizimi i rrugës ndërmjet Donjë Bozhinov, Ulkriqi dhe Bratspajtinsvo, është në rjedhë, ka përfunduar ekspropriimi, dokumentacioni projektues po përgatitet, shpresojmë se në periudhën sa më të shkurtër e njëjti do të dërgohet, do të shpallim tender dhe do të fillojmë me ndërtim. Se i përket rrugës Blago Iliev Gune dhe Mladen Sojanovic, të njëjtë janë porositur në Kumanova plan dhe presim dokumentacionin projektues, kur do të dërgohet, do t'i qasemi realizimit të njëjtëve. Faleminderit. Urdhro, Emilia, sektori urbanizmit, pyetja e dytë. Nderuar kryetari komunës, nderuar kryetari këshillit, nderuar këshilltar, përfaqësues të administratës komunale, përfaqësues të ndërmarrjeve publike, të nderuara media, të nderuar qytetarë, mirëdita. Plani general urbanistik është plan që në përputhje me marrëveshjen tre palëshet në shkuar në vitin 2021 dhe me të komunës të Kumanovës, Ministrisë Transportit dhe Lidhjeve dhe Agjencisë për Planifikim të Hapësirës, ka filluar si hëdha në hyrëse që dhe obligimi komunës përputhje me këtë marrëveshje komuna duhet të siguroj programin planifikues. Programi planifikues është dërgu të punohet në dërmanë publike Kumanova plan dhe njëti është për nuar në pjesën teksale, për për të përmisu dhe implementu në vëjtet që të bëhet edhe baza e ajhënuar geodezike. Si pas marveshës tre parë që ajhënimi ishte obligimi ministrisë. Me gjitha të, pas disa shkresave në ashton se nëse presim që në përgatitet baza e ajhënuar geodezike nga ana e Agjencisë për Kadastër të Padhonshmërive dhe Ministria do të presim pak më një periudhë më të gjatë kohore gjithsesi pas qytetit Shkupit, pas qytetit Tokës, atëherë ne do të vimë në radhë. Për atë, ne si përgjë për si profesorës të këshirit e votuat programin për planifikim urbanistik në teritorin e komunës e Kumanovës për vitin 2022, ku ne si komunë kemi siguru mjete për financim të bazave geodezike, po për të zbatuar një dasi procedur për prokurim publik në nivit të shtenë në shkrimi aneks marveshjes. Përves komunës të Kumanovës, Ministrë Transportit dhe Lidhjeve dhe Agjencisë për Planifikim të Hapësirës. Kjo aneks marveshje është në shkurë me 3 mars vitit 2022. Me njerë, ju është qasër përgatitjes të dokumentacionit tenderus dhe nga kjo moment procedura tenderus është në rrje dhe për zgjedhjen të operatorit të komunikjo të përgatis bazët e ashtronora gjerëzike a fati për përgatitjen e planit gjendral urbanistik për fudje me marveshën tre palë se është 36 muaj prej kur Komuna e Kumanovës do t'ja dërgoj Agjencisë për Planifikim të Hapësirës programin e, miratuar planifikus. Faleminderit. Faleminderit Emilia, kryetari do të jetë përgjigje për pyetjen e tretë, urdhro kryetar. Problemi me transportuesit e Eger, ju taksistët e Eger për transportuesit është evident në qytet dhe është më shumë vjeçar. Kemi mos procedim nga anë e SBB-s dhe mos sankcionim, jo vetëm në pjesën e kryrës së veprimtarisë, së parregullt, sepse ata e bëjnë me
bashkë me inspektorin tonë të trafikut, por parimisht në pjesën e parkimit pa rregull të veturave. Ai problem nuk është vetëm në atë lokacion që e përmendet e nderuar këshilltar, por edhe në shumë lokacione tjera në qytet. Personat janë të njohur, unë shpeshherë kam bisedu se atë kjo nuk është veç formë e me është forme e krimit organizuar, jo forme e delikuencave. Në më të një ndëzër pun nga persona që kur do të kaloni për skajtyre, jo thonë, do të shkosh për Shkup, për Preshev, për në do një vend tjetër, dhe kjo ndodhë para sive të policisë, as kush nuk i sankcionon. Dhe personalisht dyshoj se dikush është lidhur shumë bien nga radhët e policisë me ta. Ose ka dhe mos respektim të këshillit si organ nga ana e stacionit policor me kompetencë përgjithshme, thirrni mbledhje pikë tematike në rendite, në sjellni konkluzion, kërkoni shkarkimin e komandantit policionit, stacionit policor me kompetencë përgjithshme, këshilli e ka të drejtë të atë mundësi. Gjithë apelet e mia deri te policia, ku jam drejtuar me shkrim, bëhet fjalë për çfarë nga transporti të transportuesve me motokultivator që kanë organizuar protestën që dhe të po për një lojt të tjilë transportuesve janë refuzu gjithësish nuk është proceduru si pas denoncime të tjilat të dhëtë se policia në mënyrë adekuatë gjithësish në divit që e menagjojnë policin atë e kam thanë shumë i përgjësimet madhe në shumë raste nuk procedojnë përputhje me autorizimet ligjore dhe për atë e gjithë të dhe për periodën e bus procedim po për fatke që asë kështu këtë rajton besoj se shumë shpejt dhe të vijtë ndryshim serios kadrovik në gjitha ato institucione ku vende përgjegjë se dhe të vijnë njerës përgjegjëshëm që dhe të procedojnë në përputhje me ligjin dhe dhe të ndihmojnë qytetit për edhe qytetarve në zgjidhjen e problemeve të tjera. Në në si kujtuar para dy vitëri të plota kemë ndërtu në atë lovacion edhe një parkin që të të dhëmë në në kompetenësë në nërmarës të më një kumano parkin forësish e kemë e fenomen ku ato parkon ose në një vetë të tëri të gjamine që tjetit të lovacionit të spitalit të tregujshme dhe të në vëgjë që përmendet në rrugën Hrisian Karpush e në kumarët përgjigje që është planifiku të ndetor gjatë vitit 2024 në përputhje me planet që dole në fillim të mbledhje së këshillit thamë që në ndërëm 4 rrethe e këtë janë prioritare në lokacion në ndërtohet në revolucionit të etorit treta makedonska. Njëri është në lokalitetin Sarava, treta Makedonska me rrugë të Doceve, treti dhe edukacionin Kalimi Bulevardit nga rruga Done Bozhinov deri te parku i qytetit rrethiri në vitin 2023 edhe në vitin 2024. Në kemi rrethit 3 në lokacionin tregut të Gjelbërt ku dhe të përfshirë dhe në vjese rrugës i sion ka përshë dhe regjimiri i tregut në rrugë me vizatimin e vend parkimeve nga ona e djathë të për parkim të përkoshëm dhe nëse meret mbështetjen nga këshili sepse kjo është një nga zgjidhjet e mundshme për zgjidhjen e problemit në trafik në atë pjesë qytetit. Ju faleminderit. Faleminderit kryetar Ridvan Dervishi, Hurdro. Nderuar kryetari i komunës Kumanovës, nderuar kryetari i këshillit, të nderuar kolegë këshilltar, drejtori të ndërmarrjeve publike, administrati i komunës, mediumi dhe të nderuar qytetar. Unë kam vetëm një pyetje dhe atë dua të ta adresoj deri te sektori për tatime dhe taksa. A mendohet për zbritjen e tatimit mbi pronën, për arsye se ne mendojmë se 4%
është shumë për qytetarët, duke e ditur se në 90% të komunave në Republikën e Maqedonisë, tatimi mbi pronën është 3%, disa e kanë edhe 2%, andaj kërkojmë që edhe në komunën tonë të ketë korrigjim të këtij tatimi. Faleminderit. Urdhëro udhëheqjes. Faleminderit për pyetjen, kryetare, ndërruar kryetare, ndërruar kryetare komune, ndërruar kolegë të kërkuar për legitimitetin e kryetare. Të përcaktuar në 400. Që që shtjeve që më ka është ekspruar në mbjerën e kaluar në mbjerën të këshirit, dhe mendoj se edhe atëherë dhe është përgjigje eksplicite, një të ndë të përsërisë. Si pas marveshjeve, qmimeve dhe logaribe, të timi prej 400 është në regull. Në të më të do të qëllojmë pjesë të aktuara me në zona, dhe më kemi 23 zona si pas mori ljuj se vlerësimi të tërët të tregut në mbërët këshirë të viti 2014 në shmërë saktur si pas gjithë të marveqeve në më thanë që zona pjedestare për që në gumarës duhet të jetë zona si që gjithë zonë më parë është zonë më e lartë në më thanë përëm për zonës të shtatë që do të zonë e parë është shtatë dhe kanë Qëmi me përcaktuar me zemi që e shkupe që të mbezën në sëpar, si pas gjitha për logaribe dhe revizioneve. Qëmi të në janë të larta për lustrim një hapsir banimi, 4 euro si pas me të regjistën, kërësër 550 euro për banis të re, kurse e dimë se qëmi me të vizin prej 901.000 euro, kërën përru në arshme, e zishtë Lidin e arshme të këshirit, do të bëjmë zonime në ri, do të bëjmë patja të ashtë vendosim zonë një më pas të do të filloj që e gomanus të logarit nga zore në gjënë të në rritit të cërkuar të shmime dhe i vendim do të kaloj këtu do të ekspliktuat kohet se që zvëglimi prej 4% në 3% është e bëmë mundur. E do të debatoj për rritit e që me i falem dirit. Faleminderit udhëheqës për fjalë, për pyetje u paraqet Nikolaj Pavlovski, urdhëro Nikolaj. Sfari me dita dhe nga unë për gjithë, e ndërruar kryetare faleminderit, e ndërruar kryetare të ndërruar kolegë këshilltarë, përfaqësues të administratës komunale, drejtor të dëmoreve publike. Le pyetje, pyetja për i drejtuar ndërmarrjes publike Ujësjellse. Ka të bëj me fshatin Tromeq, pse ka qenë e shkyqur nga rrjeti i Ujësjellse dhe pse është gjendja më më të ndale me në fshatin Tromeq. Dhe pyetjet e dyta, dy pyetjet e fundit janë për drejtuar drejtorit të ndërmarrjes publike pastrimi dhe qërbërimi. Çmimi i veterinarëve kushtet dhe nëse janë ngritur edhe nëse është ngritur nafta dhe mjetet e tjera duke përfshirë dhe pagën minimale si do të vazhdoj me punë ndërmarrje publike. Kjo është njëra, nësa e dyta është dhe tyra dyta është qka ndërmarja publike në lidhe me deponin tek marketi tush një faleminderit.
Kornaro, drejtori i ujësjellësit. Në qatër në Tromeq ka ujë rjetëve dhe cilët të bëjmë për moskësi në Tromeq ka në burime vetanake vetët cilët duhet të rritin problemi në tjere fillan në vitin Në vitin 2019, edhe si shpjegje, ndërmjetë publike ujësjellësi ka vendosur në hyrje të kishës urme, e cila e marrë të gjithë ujin e hartuar, e cilën e merë fshati, nuk ka pasur asnjë problem dhe në vitin 2019, në vitin 2019, Njëherës ka filluar të rritët arqimi të filluar arqimi të ujit në fshatin Tromeq arqetimi ishte se burimet të tyre nuk kanë uj të mjaftushëm dhe se pompat nuk punon dhe kjo gjendje e tillë do të vazhdoj për një kohë të shkurtër nga muaji januari vitit 2020 Dere më tash, kjo gjendje vazhdon të jetë kështu, pas... ...furnizuar më ujë të cilin e marrën nga ndërmarrja publike ujësjellësi. Në përputhje me marrëveshjen që e kanë shkruar fshati Tromeq me ndërmarrja publike dhe ujësjellësi në vitin... ...implikimi ndërmarrjes publike ujësjellësi është të... Përroj ujë të rinë në ujë që është ndërsa kjo të mësë pjeve të mësë kjo në ka ndohër ka disa ka qmime në atë kohë definuarat të cilët nuk mund të blejnë pasi që nuk përpozje me ligjin qmimi ujët e vëtët e regulatorit ka duhet të paguar faturat e tyre ose pas mërveshës nuk kërë të rëzës të ledri ka shumë është respektuar në periurën nga vitin të një nëse dy në nëmëti në përfusion në të përfusion dhe mëjnë të rritën të vitin të një nëse në fshati Tromeq ka borç ndaj ndërmarrjes publike ujësjellësi se kumaron nga 3 milion dhe unë personalisht Mëndohet që në gjatë kësaj periudhët flasë me drejtorin e këshillit drejtues edhe në të rrgjën më drejtoj të arkatari arkatari pasi kjo pasi kjo në gashë për natyre dhe si pasi për natyre që ka më marrë nga në gjatë muaj të fundet ata asë pas më ka në marrë për më gjenë një dhe për shfaktit se pas kësaj pas të revizion të përrekuartit që në kemi pasur në periun e kaluar duhet të bëjmë marveshe në bëmjet vëdet në pas që më kemi më kanë ka më shkërëmë vjetër të vëllave në pakuhën dhe më njërëm e vetëme e cila është që të qëkyqim nga rritë ujësjellësis e disën të kërë shqe popullore unë gjithashtu jam këtu dhe të ndroj dhe pronën e ujësjellës pas kësaj kemi pasur dhe kemi kryetarin e komunës e cilë mërëm vese gjatë periudhërës për në dimuaj pas formimit të Udhëfitësë të rejtë të bashkësisë lokale të bërëtësë një subjekt i vërtet të cili do të ndërmarë
ujit në fshatve të... Normalisht për borqen, nga 3 milion e qusë, normalisht për bas fakturave të cila është duke parë se gjengja do të vazhdoj. Kemi marrur me se kështu do të vazhdojnë, pas se jam i njohur kanë dhe se këtu nga komisioni më kanë treguar se kanë caktuar një drejtim drejtues të ri të fshatit dhe atë do të shumë se si do të rrjedhin punë dhe prej të ujit ka pasur vetëm për 2 motor. Faleminderit. Më falem drejtor, Dania Sveqevski, urdhëro. Do të vazhdoj me pyetjet në fundeve për deponinë e zezë, për më këti tush, kjo deponi jam në për 4 vite është pasëra nëmërë të vazhdojsh me gana dhe mërës publike, komunës e kumanovës dhe të gjithë dhe gana dhe natorët të cilë ka marrë pjesë në pasërime në kësaj deponi për 2 vite pasë që kemi pasë mehanismës të të dhe presim këtë pasërë dhe pasë duke shpesuar se të të punojt ndërgjegjja të një pjesë të rritë qytetarëve të cilat aty jetojnë dhe e bëjnë atë deponin të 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 për fatë keshë që që shohem nëse dhe kësaj ditë prapë kemi deponin atë vend dhe gjatë periudhës ashme do të organizohen dhe të të bëjnë prapë pasrën pasi që nuk kemi që dhe qëfar të bëjnë në lidhje me këtë deponim ka pasur shumë komente nga qytetarët pasi në këtë në të që nuk kanë vendosin për të për mos të flenë të përten në vazhëmësi të kësaj të përnë gjendë dhe me ndi qërëtën për shefu prapë se në këtë lokacion kemi të përni para 3 javë kemi vendosu kontinjer për bëturinat kemi pasuar këtë lokalitet si dhe marës publike të përshpesur që të talë të tijen në bëturinat të kontinjer fatë të keqë të nesëm në ditën e parë kontenjerit në kanë qenë të tëmtuara rafë kemi në për deponit e sesë për të për atë është të gajnë normal dhe se për me e kumë në spesë që fëtë për shkatërimin e kanë kërë të për marës për të për pasu të së në bidet për në qëtër që prapë të apelan të rizikë se për bëja kumë në që të përra që të të presen këtë deponit që të para 3 vite në kemi vendosur atë shumë për të korpa për bëtërina ata një dhjetë i ka shetë të zërë të hedur bëtërina atë në shtëpia në gjithje me përgjën e dytë për haqimët unë e laboruar edhe e kanë para që do të gjengjengja në rëndësarës të rëndërin e kaluar në tërmëja publika është një rëzit të malë në këtë nga gjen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 gj
të naftës, të të shkët fazit të parë, kam bidonaj. E në periodën është më duhet të mendoj se si duhet të vjen për të kritja të alo, e të kësë në dërmaj për bëjtë e... Ato nuk do të di se si duhet të vazhdoj një të gjithë të funksionoj një falim në dërshë.
Почитувани колеги, добар ден на сите. Капитальний спецтур тренер та лідер ме паскіна мове ме парата та та піскру та лінок мої спеціально кадня а снірка пре капіталь спецтур по візі дивіні СЗД на радіо троме але все дім все які ме парвай мені інтенсиве па ма парасі за тілес па ма парасі ж політикес тєве шо са та та важдема ти вукем ве бетур. Kjo është pyetja e parë. Pyetja e dytë është rreth ndërtimit. Ku ndërtimit tek lagjet e Romave për fatin e keq është ter askund nuk është e ndritur. Të qëtë janë të rëpëvarë me ndërtim, po kur jem tek të punë ku janë, ku jetojnë Romat, është gjithë të tërë. Të shvendim se është vendosë një rjetiri nga anë e vëdës, dhe është riparuar gjithë rjetive, njërë që të pakojnë dhe të fakturën, që pashtu është të pakojnë dhe pjesë të atyre mjetëve për të mund komunë. Pyetja ime është dhe të ketë, dhe të vendosët, ndryqimë rrugor në këtë lagjet, në lagjet rrume. Pyetja ime e tretë është ka të bëj me drejtorin e ndërmarrjes publike, Kumanova Parking. Mbledhjen e kaluar kemi votuar për raportin, unë gjeta diçka që diçka më ra në sy. Ndërmarrjes Kumanova nuk mundet të vinë në kohë, në duar disha të apesë. Drejtori ka luar në përfletimit të vjetëve për fatë të këtë njeri u ka përruar. Ka arquar vetëm 9 milion dolar me ardhjen e juf. Për vetëm një muaj keni arquar. Si keni arritur të arquarit të ola. Shumë e interesu. Në të shumë këtë përpaj e ka mëse që këtë këtë njerë dhe keni bërë ju. Dhe kanë bërë qytetarët dhe të ollët e tyre asë Maksim Dimitrovski asë ju. Unë nuk kam bërë monografi ju keni ju për dhe shumë mirë të atë se dhe të fjallë për do të përnohet në lagjet Rome, do të përnohet në lagjet Rome të gjithë projekte të që në kemi përnohet në komunën në Kumanovët. I kemi përnohet për dhe gjithë qytetarët pa marë parasysë se për një pjesë të qytetit
riparimi i parkut të qytetit të shpëtë të gjithë qytetarët. Nuk është të përëmë të pak më parë fatë që mirë është të prindët, po në duhet të bëhet pyetje se çka jep, çka dhurat. A është linë që time? Të kështë të një lagje ku një suar shumë, të njëta lagje ku, njëta lagje ku hedhet në veturina, kime kam kërkuar për në mërveqimitetën për së në Romën, ku jene ju, dhe po këfarë lësë që të atë, unë të të ndryshoj atë, unë të të ndërpres lokalitetit të ushe cilë ishte pak më parë, cilë ishte pak më parë pyqje, e kemi pastruar nga deponit e zisa 4 herë dhe rritashtën, në bastë 4 vite, në kuadrët 4 vite, nuk paguhet, nuk paguhen lokalit. Lokalia e energjisë është obligim për të gjithë që të paguhet faktura për loko ku është ku tuama të gjohet dhe në fund ku të bëjt dhe një aktivitet që të sankcionohet kjo atër të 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 marrë të cilët e profetësuar në të bëshkësi ata se që të prezvan në të është në qëtimi që të manjo është të kërë të gjërë këndë e profetë një ka projekte dhe më të malatë në cilat e kemi realizuar këtë një ka gjuar. Unë jallis kostumica në këtë përte, të shkëm në vendin gjarja, të shohem se kush e shkatron. Të paracitim e baza, të shohem se kush e shkatron. Pse po nëse nuk ka projekte në pjesën ku jetoj në Romë. Në të thanja nga investimet më të mëma infrastrukturore këtë vitë. Është riparimi rrugës nga të medit nga nëme publike u isil si dhe të gjemi e qëtës dhe me është nërtuar rruga kratuarët e infrastruktur e tërsishme për të regaluar është nërtuar kanali atmosferik kaja e rrugës dhe rrëpëshirovë është nërtuar ndërtimi i kanalit atmosferik dhe ta është të rrëve me punë. Riparimi një pjesë i kësa pjesë të stacioni policor, por pyetja është sa jemi në përgjegje si njerës të respektojmë kushtet në të cilat jetojmë, dërsa duan të gjithë jetojmë më mirë. Legalizimet e para të lagjes sredore, ku janë lagja është ndërtuar në të pjesë legale i ka në shkruar ai. Një kanë shkuar kjo njeri cilë e më përgjigjen të pyqeve në histori në nuk kanë qenë të shkuar ata përgjendime dhe në fond politika në kjo është e bjene ata të vazhdojnë bashk në të thamë se më të vazhdojnë bashk të përgjë do të vazhdojnë bashk me qytetarët se që kanë dojnë në njësjet dhe të përgjë në interes të qytetarëve
po me juve jo, pasi që ju nuk keni principje. Të gjithë organizimet e juve, manifestimet kulturore, janë në mënyrë financiare, janë në mbështetur nga ana e komunës. Kjo është rëndë, por jeni objektiv dhe real, kur flisni këtu, pasi që shifeni. Në këtë qytet jetojmë më shumë se 10 etni. Në më kuptoj, që është një më një sinceri gëmë. Edhe për besjeri me të mi që për më sa në si ka dhe përse, që të më rëduhet të me të shpeti që. Bërë një lisi pëshetar dhe tregoni se në këta nuk ka dhe se rogor. Nuk funksionon, dërisa s'pak nuk ka pasur dreqim rogor. Atër është lënda e tipi qeter dhe investimet. Për këti të tojët dhe rëndosot në mërë përcuesi lopave dhe le i organisim në për në përqinqe dhe ko partnerion privat është i titurar që ti është për komunën, po nuk është një pasqyr e ti nga gjestratura kë adreqon si një Paris dhe Volgë nuk është për të qetur. Kjo është një slogan që bashke kemi shfrytësuar me këshiltarët para 4 viteve, kur kemi foru me qytetarët, kemi hyrë në mënyrë ambicioze me thase se të rëkë do të lagje, se të rëkë do të apëjmë si lagje, si i pari që në vokë. A të që të lagje, se të rëkë. E vestimi i parë në kuatër të mandatit time është kryrja e ka heshtë në lagje, se të rëkë. Po vete, si. Nuk është vetëm të duhet, për duhet edhe të jemi objektiv dhe rar. A pëse jemi në ndryshim politik, pasi që nuk kam këtë pikë pamin, ndërsa ju qeter. Nësë merë në mbashetja si kërë që vjeni në të drejtë. Në lidhje me zëmëtime një akurë që të drejtë për e dhe për të
pa do të përgjohet disa numra që janë larkë të sëmërtit të të fatë, e kemi shërtuar raporte vjetër, jeni banuar dhe të arë keni qenë këtu, arë së dhja keni kuptuar për ndërmarën publike Kumanova për kjo për vitin 2021. Në punën e huaj rrën një pesmarës, falimi deret kretar, pyqet të të pashe i marin Karafjallë dhe vishë, urdhëro. Marian, nuk e kështë. Nuk më do të replikën, nëse keni edhe një piqe që jese të shkat pa qartë të rërani. Lidhe me raportin drejtorë në ndoj se pas e ati të qka ka dhe tash në mbledhe në kërruar të në mbledhe në ashme të nacion dhe logarisë e qfarë është anjume së ku është anjume si raport të shumë se qka është në mund që të jetë gabimi e më këthem se është qka në rritë kjo është mirë dhe të ishte të jetë kështë po sa i përket dhe dhe kretori komunës unë të është duhet që i replikoj kretorit komunës nuk ka replikë. Ka vetëm pyqje shtesë, nëse nuk keni të kënaqur me përgjigjen. Përshoni me pyqje shtesë të qartë dhe shkurtë. Pyqje e me dërri të kryetori për masa kemi përnuar dërri në atë kotër bashkë dërri në interes të qytetarëve dërri tash që kemi përre kemi përre bashkë si Parti Social Demokrata dhe tash të nëse nuk do të përre asgjë për pësi rrume. Por më pasi si këshiltar këtu jam një dhe i vetë si nga bashkësia Roma nuk kërkoj i mëshirë por dhere se kene dhe një projekt për bashkësia Roma okej para që e fatë se nuk do të fotografoj dhe do të rrugat të fotografi ati kultur dhe do të shikri që në gadget Roma nuk ka në shqimu të zepë këtë asti fakt për të mërë në bashkësi që të flasë në qëse në flasë për bashkësi në Romë, unë jam Romë, të flasë për bashkësi në Romë, dhe i cili ka luftuar në si Romë, në njëzët një të janë në atë partit, dhe të është ka luftuar për bashkësi në Romë. Atë të zërë të farë të në të në të bashkësi në Romë, në të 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 që është a keni përvarë bashkë dhe prejtët në mërë prejtarë. A jam, apo jam, unë e ndësë qëllë të përgat të flatë, të flisë dhe nejmë në të. Në tashë në kuatët të përgjisë qëllë të dëmërfat të ka pasu një projekt që është për të punuar bashkë dhe atër për punuar në program politik të gjithë projektet që kanë të janë për punuar në komunë komunë, se janë rezultati i punës të gjithë. Përbaqe se këshilë të kumërës kumërës dhe kërkullet me kretarë në kumërës. Në në rrasë një moment nuk festë se nuk të realizohen projektet në bashkësirë Rome, në lagjet Rome, në rrasë për këtë vjetë për Rome. Më ndaj se nuk është në korekte të në këtë vjetë në kuandër të mjetëve të cilët janë ndarë. Në programi vjetur për punë, ka numër të malë të projekte të cilët janë për pasi në Romë. Qëka do të nëmë në legjën së redore, kur ka shfaqësu më të mirë ndërtuar në projekten të rriturë. Dhe të përëve në kërë, mjetët do të dispersonë për të gjithë.
për ato se për kanë kanë luftuar dhe si kene luftuar ato qytetarët e ti. Dikun shme e dalë se kene, se më shumë kene luftuar për vetën. Për kjo është punë individuale. Të gjithë ne kemi të drejtë vizitime të shumë dhe si këshën ta dhe individuale dhe grupe. Dhe si shëzime. Shëzime se kretu. I komunës është që ne jemi njëtë të gjithë e unë ndojë se këtë jem duke për asë e atë lëgjë sërëdure ka ndryquar kur kemi punuar bashkë ndësa tash jo në siguri ndryqimi është të prishur në mrakos dhe dhe t'i kështë problem fotografonit të gjithë me në cërik të cilë që janë një qëtëm dhe ndërsa në para do t'i drosh korrigjohet karma të rritme ku ne në për defekte në apatë kohë për nësë të këtë infrastrukturës. Urdhëroj Marian Karafilo, Karafilovic. Ndërruaj kretari kumës. Ndërruaj kretari këshillat, ndërruaj këshillatar. Unë kam tre pyetje. Para ka të bëj, dheri të kë. Pritet të përfundoj procedura që të mund qytetarët të lëvizin dhe e treta deri te shërbimi adekuat profesionale ka të bëj me se derikuan procedura për sanimin e rrugës të dhe dumba ku kishte fatkeqësi komunikacioni me pasoja vdekje. Faleminderit. Emilia Slaridis nga urbanizmi do të përgjigjet pyetjen e parë. Mirdita, sërish pyetja për zonën e këmësorve. Formimi zonës këmësorve është një nga prioritetet të definuar në planin për mobilitet të qëndrueshëm urban që në majtë vitit 2021 njëzëshëm është miratun nga këshilli i komunës së Kumanovës përshka veçanarisht si komunë jemi koordinator dhe jemi nga komunat e rralla që kanë miratu një plan të tillë për mobilitet të qëndrueshëm urban. Një është qasur realizimit të projektit të definuar në 5 shtyllat të planit për mobilitet të qëndrueshëm urban me të cilave një nga ato projekte është definimi gjithësisht përgatitja e planit për zonën e këmësorve në qytetin e Kumanovës. Kjo është një nga shtylla e promovimit të ecjes në këmbë. Zgjidhja e operatorit ekonomik është zgjidhur në shkurt, ka fillu procedura. Afati për planin është 6 muaj nga shkurti, që shpesojmë se pas kësaj në bugjetin e arshëm të komunës Kumanovës për vitin 2023, do të ndahen mjete për realizim të njëjtet dhe nëse nuk ka mjete të tjela,
do të jetë bazë e mirë për aplikim për fondeve ndërkombëtare, sepse gjithë fondet evropiane janë përkushtuar për promovim dhe me mbajtje të planeve të tila që zishtë planeve për mobilitet të qëndrushëm urban. Ju faleminderit. Faleminderit e Emilia për transportin kryetar i temat të kanton afati për parashtrim të ofertave nga ana e transportuesve të thirrjes publike që shpall me vendim para prak këshillit e që i kanë lidh linjat i kanë lanë linjat anë lo atraktive ku nuk është paraqitur asnjë operator. I kemi lidhur me ato linjat më atraktive që procedura më e shpengon e në parashtrimve ishin ankimu. Në mënyrë shtesë pas këtë procedurë dollën 5 paketat e linjave. Ato 5 paketat premten do të përfundojnë tirja publike, do të parashtrojnë të gjithë dokumente, pas taj tirja publike dhe tjetë me apje publike ku kushte më të mira kërë do tjetë zgjedhur dhe besoj se gjithë procedura do të përfundoj në periudhën e ardhshme kohore, gjithsesi deri në fund të këtij muaji. Nëse nuk ndodh një gjë e tillë dhe nuk zgjidhen operator, këtu para këshillit para lajmërisë më njëherë do të ndihni së procedurë për riprogramim buxhetit dhe ndarje të mbjetjeve për nga buxheti komunës Kumanovës për blerje të veturave për këto lokacione pra në komunës Kumanova, sepse nuk mund lejoj që qyteti të varet nga vullneti i transportuesve që duke konkuru me vetvete qytetarët nuk marrin shërbim adekuat. Profesor, se të një gjë tjetër nuk do të vijë, sepse do të kemi vështirësi të mbanë pjesën e punës buxhetore me një vendim të tillë. Faleminderit. Faleminderit, kryetar, për sanimin e murit. Kush do t'je përgjigje? Veprimtarit komunale, urdhëro Lidia Lang Spasovska. Faleminderit, kryetare, nga ana e Kumanova Planit është pashtër dokumentacion e projektus dritë të sektori bëhet fjallë për projekt jetësisht zhidit trafiku. I njëti është dërgu dritë më përbëja për pëlqim, akoma nuk në është parashtruar. Kur do të në parashtruar, do t'i qasemi realizimit. Ju faleminderit. Faleminderit, Lidia. I radhas për pashtim të që është këshiltari Fitor Jakupi. Urdhëro, Fitor. Përshëndetje kryetarin e nderuar, përshëndetje të gjithë gjithë të pranishmit këtu, media si dhe shikues nga ekranet televizive. Këtë pyetje apo ja drejtoj sektorit të urbanizmit. A mbani llogari javore për lëndët të punuara nga të punësuarit tuaj dhe se kemi informacion se disave të punësuarve nuk u jipen lënd për leje ndërtimi ku e dim se të tillët më herët edhe i kanë punuar. Pse për lëndët për leje ndërtimi duhet të presin qytetarët apo investitorët me muaj të tërë kur përgjigja duhet të jipet me afat prej 5 ditëve. Dhe se ndryshimet e planeve urbanistike duhet të pritet për 3 ose 4 vjet. Ndërsa pyetja e radhës i drejtohet sektorit për çështje komunale.
është pyetja sepse qytetarët nga kjo lagje, gjithsesi lagjes 302, 303, të cilët janë në numër të madh, kërkojnë shpronësimin e një parcele që është private dhe është pengesë kryesore për qarkullimin e lirë apo kyçjen e mundshme në rrugën tjetër. Kur dhe si mundet të zgjidhet kjo problematik e këtyre banorve të kësaj ane? Dhe si nën pyetje, tek lagja Duli apo Todë Mendoll nga pjesa e ndërmarrjes Duli, a do të ketë vazhdim të kanalizimit, rregullimit të kanalizimit dhe e njëjta rrugë të shtrohet dhe të asfaltohet? Faleminderit. Faleminderit, këshilltar, pyetjes së parë do t'i përgjigjet Emilia Slaridis. Të ndërruar, puna në sistemin e lehenda timore është në përputhje me sistemin dhe organizimin e punës e sektorit urbanizmit dhe është sakt se dhe ditë se kush mundet dhe qëfar kompetenza duhet ketë i punëtori për të punuar për me lehenda timi, po gjithse si se mbajmë logari kush sa ka punuar dhe si pasaj i të ndrojmë në ta dhe i shpërblejmë ose dënojmë të punëtuar, të punësuarit. Kurse sa i përket të fatit kohor për dhënë e lejes së ndërtimit, nëse është parashtruar kërkes e regullt me dokumentacion komplet dhe projekte është përgatitur në përputhje me ligjin dhe regulloren, atëherë deri të dhënja e lejes së ndërtimit kalojnë prej 15 deri 25 ditë. Në të kundërtën, gjithë shka varet nga periudha kohore që i nevojitet projektantit për të menjanu vërejtjet e konstatuara. Se përket pjetës së përgatitit planeve urbanistike vetë në vetë vetë përputhje me ligjen për planifikim urban janë një problem kompleks dhe që në procesin e përgatitjes që qenë më shumë institucione kompetente që apër mendime dhe përqimet e vetë, kështu që përgatitje e planeve urbanistike optimalizatë dheri të miratimi për evitës fillimit sistem e urbanizëm nuk hynë ata se kush kure ka përësitur planin të një planifikusit të këtë nga hyre në sistemi e urbanizëm dheri të miratimi vendimit në këshilë, optimalisht janë pretet me dheri 24 muaj. Me i të deserisht do të temë krejnë bardet nga përfshirje planifikusit e nga vetë planifikusit, sa është ashur dhe sa si pas vërejtjeve të transportit dhe lidereve ako komisionit profesional të njëjta do të minjaraj me koju. Faleminderit. Faleminderit. Për rrugën 202-203. Urdhëro kryetarën. Në lokacionin në lagjen Todë Mendoll apo siç e njohin në popullësitet Duli, periudhën e kaluar kemi investuar në ujësjellësin primar dhe gjithë rrjeti i sjellësit nuk ka përfunduar deri në fund sepse ka rrjet paralel në të zezë që në përshponim me ndërmarrje publike i sjellësit po përpiqemi që ta inkorporojmë në sistem. Gjithsesi në një farë mënyre të ndërtojmë rrjet shtesë i sjellësit me kapacitet më të madh që ta arrijmë të konektojmë të gjitha shtëpitë dhe ato shprejte këshia në pjesë të aktuarë ku kemi kyqet në të zezë, hargjim të përkontroluar të ujit apo munges kapacitetit që të eliminojmë në tërsi kemi bëlqim për atë me popullatë me ndore se bashku të bëjmë atë. Gjatë të viti është planifiku që përfondoj komplet rjeti i sjellësit, të bëjt dokumentacion komplet projektues për ndërtim të tre rrugëve ekzistuese në atë lokacion. Rruga e parë është
rruga kryesore që vazhdon nga ura për kthim nga fshati Ramali dhe deri në fund për kthim ka lokacioni Duli që do të punohet komplet si riparim. Këtë kemi në programin vjetor të punës dhe do të riparohet vitin rrjedhës dhe në vitet tjera të përgatitet projekt dokumentacion projektues është dhënë urdhër projektuesit përgatitës, çka do të përgatitë do të marrim për llogaritje dhe do të dalim para këshillit ose do të ridedikojmë mjete gazeri për mirëmbajtje rrjedhëse verore apo me mjetë shtes, me zë shtes, me rebalansë buxhetit do të parashojmë, i do të parashojmë atë mjetë. Më do të të përcojmë këtë projekt të jetë edhe më herët, por atje kemi paralajmëruar disa investime më të mëdha në pjesën e ndërtimit të shtëpive private, ku do të lidhen përfshirje më të mëdha të punëve ndërtimore dhe për të mos ardhur deri te dëmtimi i sipërfaqes së rrezikut, siç është rasti me rrugën tuaj, ku ishim të detyruar të ndryshojmë të ndërmërë si të nësipëse në këtë një të delit e të ndjenë i qëtë të kristës në repitit e atyre në kësterve të rëndë e makinave të përpimit dhe presim që të kryre në punë të kryesore dhe të mërë të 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 mund të thajot të përgatitet në form të dokumentacionit teknika. Falemderit. Falemderit, kryetar. Pyetje dhe të parashtroj Uzeir Mustafa. Urdhëro, Uzeir. Kush dhe të përgjithet për 302-303? Për rrugët. Mizmenoj 202-203. Për ato do të merrni me shkrim përgjigje, sepse për momentin nuk kam informacione shose më thonë nga shërbimet se punohet për ekspropriim më serios, por do të merrni përgjigjen me shkrim. Faleminderit. Faleminderit, urdhëro Zeir. Faleminderit e nderuara kryetare, i nderuar kryetari i komunës, të nderuar koleg këshilltar, të nderuar përfaqësues të administratës, drejtorët e ndërmarrjeve dhe shumë të respektuar qytetarë. Pyetja ime e parë i drejtohet kryetarit të komunës dhe ka të bëjë lidhur me objektet, gjithsesi objektin e shkollës së mesme gjimnazit Sami Frashëri dhe paraleleve në gjuhën shqipe të shkollës së mesme teknike Nace Bugjoni. Me që të gjithë jemi dakord se kjo problematikë është njëra ndër prioritetet kryesore të komunës, atëherë është në interes të qytetarëve që të njoftojmë se deri ku ka arritur procedura e projektimit, a ka komunikim konkret me Ministrinë e Arsimit dhe se kur mund të presim që të bëhet të filloj gur themeli për ndërtimin e objektit shkollor. Pyetjet e radhës i drejtohen drejtorit të ndërmarrjes tregu i Gjelbërt. Pyetja e parë është se sa është numri i tendave ose tezgave të kontraktuara këtë vit dhe se sa është dallimi me vitin e kaluar. Si ka shkuar procesi i licitacimit të lokaleve. Si dhe pyetja e dytë është a ka shqetësime të shfrytëzuesve të këtyre tendave apo tezgave dhe cilat janë ato halle, ato problematika me të cilat përballen shfrytëzuesit e tendave. Faleminderit. Faleminderit, kryetar urdhroni. Drejtori i ndërmarrjes publike për planifikim opcional urbanistik do të përgjigjet në pyetjen për Gjimnazin Sami Frashëri, deri ku është projekti? Ndëruar kryetar, ndëruar kryetar e këshillit, ndëruar këshilltar, ndëruar media, ndëruar komunar, pa tjetër ju them se
që projekte është qenë nga projekte prioritare. Pjesën e punës në dërmari Republike Kumanova Plan, pasi që vledjen përbashkët që e kishim me kryetarin e komunës dhe këtore në morën vesh që kjo shkollë do tjetë një nga prioritetet e vetë komunës dhe kështu edhe ne në fazën fillestare kemi filluar t'i kushtojmë vëmendje të madhe. Mund ju njoftoj se janë lëshu geometrat, t'i kanë shkon vend gjare që të zgjedhin parcelën. Sinqerisht mund ju them se kemi humbur 10 ditë pasi që në mendjarje geometrat nuk janë lëshu në vetë parcelën, nuk e di parcelat arsye, një tete sigurimi i fakultetit nuk i ka lëshu që të hinë sepse nuk kanë qenë të njoftuar. Kemi reaguar me ndihmën e një pjesë të këshilltarëve të projektu dhe me sekretarin e komunës. Ajo arsye është anulluar dhe më them se prioriteti madh jepet përgatitjes së këtij projekti. Gjithçka që është te ndërmarrja publike Kumanova Plan, mendoj llogarisni se do të ketë prioritet të madh kjo shkollë si projekt ynë. Tani për tani kaq mund t'ju japësi informacion nëse ju duhet informacion se lëvizin punë më të tjerë lirisht mund të vini në hapësirat tona dhe në vend gjarë t'ju sqarojmë dhe nëse dëshoni edhe me shkrim do t'ju drejtojmë në mënyrë shtesë. Ju faleminderit. Kurse, sa i përket pyetjes se a kemi pas kontakte me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, kemi dërguar shkres, takimi duhet të ndodhë me ministrin, e ka anullu takimin ministri, kontakte kemi vetëm në lidhje me deklaratat që ishin dhe në opinion, kurse ne kemi paralajmëruar këtë temë se këtë projekt do të përgatisim, pas se të përfundojmë këtë dokumentacionin teknik për objektin, dhe të dalim në publik se sa një investim i tjilë do të kushtonte dhe do të kërkojmë mjete nga Ministria Resore dhe Qeveria, nëse marim, do të falenderohemi, nëse jo, do të parashojmë në kuadrë të bugjetit të arshëm, pjesë të atë investimi kapital që të fillojmë me ndërtim, e pastaj do të, më para parë do të aplikojmë sistemin për marrjen e lejes. Faleminderit. Faleminderit, urdhëroni drejtor për dhënë përgjigje. Nderuara kryesuese e këshillit, të nderuar këshilltar, nderuara administratë komunale, të nderuar përfaqësues të medjave, të nderuar qytetar. Ju faleminderit për pyetjen. Pyetja e parë është sa është numri i tendave apo tezgave në vitin, sa ishte në vitin 2021 dhe sa është tani në vitin 2022. Në janar të vitit 2021, nga raporti apo evidenca financiare që është në ndërmarrjen tregu, ka qenë vendetuar 330 tenda të kontraktuara. Kurse në janar të vitit 2022, janë 478 tenda të kontraktuara. Gjë që i bie të jenë 148 tenda më shumë nga janari i vitit të kaluar. Ju sigurisht që të gjithë e dini se kur në fillim e mora detyrën, unë gjatë dijavëve të para që kisha bërë punën, kisha bërë një screening proces dhe qysh atëherë kisha shfaqur dilemat e mia rreth një keq përdorimi të mundshëm. Ja që tani koha e dëshmoj se ato dilema
të cilat kanë qenë të ngritura në fillim të mandatit, tani janë edhe të argumentuara në formë të dokumentacioneve zyrtare. Lokalet, hapsirat me të cilat menaxhon ndërmarrja tregu, po kishim një periudhë tani kur ishte i hapur procedura e licitimit. Procedura e licitimit ka qenë në mënyrën dhe formën më të mirë të mundshme të organizuar. Transparenca ka qenë maksimale, biles neve, si ndërmarje, edhe në rrjetet sociale kemi sponsorizuar formën dhe mënyrën dhe procedurën e licitacionit me qëllim që sa më shumë qytetarë të jenë të informuar dhe të njëjtit të kanë të drejtë pjesëmarrë të barabartë të gjithë. Gjatë 18 hapësirave apo lokaleve që menaxhon ndërmarrja tregu, është konstatuar lëshime me vetëdije apo pa vetëdije, këta mund ta konstatojmë më së fundi. Në 18 lokale, do të thon, i kemi marrur kontratat mbi qiran, të cilat kanë qenë të dhënëra me errët dhe kemi analizuar në vend ngjarje komisionin të cilin e kam formuar, ka bërë maqen e të njëjtave lokale. Me që rast nuk ka korrespenduar të jetë numri i sakt i metrave katror me ata që më herët janë dhënë me qera dhe me ata që tani ishin të dhënë në licitacion. Do të thonë gjatë 18 lokaleve të cilat është bërë maqja nga ana e atij komisioni, është konstatuar se ka më shumë 115 metër katror. Pyetja e dytë është tek problemet e shfrytëzuesve të tendave. Që në fillim kur kam marrë detyrën kam anketuar, kam pasur mbledhje takime dhe kam biseduar me shfrytëzuesit e tendave apo tezgave, se cilët janë hallat dhe problemet e tyre. Ose thënë më shkurt e më qartë se ne si mund të ndihmojmë në zgjidhjen e problemeve të tyre. Problemi kanë qenë të shumta, ndër ato janë potencuar si tri kryesore. Njëra ka qenë higjiena, e dyta ka qenë parkingu, dhe e treta ka qenë shitësit ilegal të cilat uzurpojnë hapsirat jashtë atë tregu, të cilat blokojnë trotuarët. Problemin e higjienës e kemi rregulluar mbrenda një periudhe shumë të shkurtër, duke vendosur që të punohet me HACCP standarde. Tregu për vite nuk kishte qenë i larë me ujë. Ju dha detyra punëtorëve të higjienës që ata ta bëjnë. Dhe aja, domethënë mbas disa viteve për herë të parë është bërë larja me ujë. Kishin qenë të zanura disa kanale të WC-ve publike që i shfrytëzojnë të gjithë qytetarët të cilët gravitojnë tek tregu i gjelbërt. Dhe ata janë rregulluar për 24 orë. Çështja e ditë e parkingut, kam pasur takim me kryetarin e komunës, zotrin Maksim Dimitrievski, për të gjetur një zgjidhje të përbashkët ose një zgjidhje të mundshme alternative. Sigurisht në atë takim
e kemi therrur edhe drejtorin e parkingut, ku kem propozuar si zgjidhje alternative, pasi që ndërmarja tregu posedon një parking, por me gjithë atë kapaciteti i ati parkingu është shumë i vogël dhe nuk i plotëson të nevojat e qytetarve për të frekuentuar tek tregu i gjelbërt, gjithsesh për të futur në tregun dhe për të shërzuar shërbimet e tregut, si zgjidhje alternative u afrua bulevardi kryesor, ku është tregu i gjelbërt. Drejtori në siguroi dhe garantoi se në të njëjtën periudhë të shkurtër do të gjej zgjidhje që aty të vendoset parking me pagesë, me qëllim që të kemi vende të lira dhe të ofrojmë një zbutje momentale apo një zgjidhje alternative të gjithë shfrytëzuesve të tezgëve. Problemi i tretë i shitësve të tezgave ka qenë ndoshta më serios dhe më i rënd krahasuar me dy problemet e para. Ajo ka qenë uzurpimi nga ana e shitësve ilegal të cilat e bllokojnë trotuarin. Trotuaret të cilat qytetarët nuk mund të shfrytëzojnë gjatë lëvizjes së tyre të lirë. Domethënë, këtu rrezikohet dhe siguria e qytetarëve. Për shkak se nëse ju gravitoni në atë pjesë, lëvizni në atë pjesë, shitësit ilegal i kanë bllokuar trotuarët dhe ju e keni patjetër që të dilni në rrugën kryesore dhe të vijë në shprehje dhe siguria në komunikacion i qytetarëve. Prit që kam filluar detyrën, kam dërguar shkresa zyrtare deri tek institucionet kompetente përgjegjëse për problematikën e njëjtë, të cilat ishin inspektorati komunal dhe pranë Ministrisë së Punëve të Mbrojtshme, sektori Kumanov. Dy herë në javë shkresat zyrtare i kam drejtuar, një periudhë të gjatë nuk më është kthyer asnjë shkresë dhe asnjë përgjigje. Kam qenë i detyruar që t'i marr në telefon personalisht përgjegjësit e këtyre institucioneve dhe të kërkoj një takim urgjent me qëllim të gjendjesh të një zgjidhje të mundshme për problemin tek ndërmarrja e tregut të drejtori udhëheqësi i sektorit pranë njësisë në kuadër të komunës së Kumanovës, tani këtu e shoh se është prezant. Kemi organizuar takim me kryeshefin e policisë dhe në takim, në takimin e parë, pasi që kemi mbajtur dy takime, në takimin e parë kam kërkuar që në mënyrë urgjente, në formë të prerë, të zbatohet ligje, të dilet urgjentisht dhe shitësit ilegal të largohen, t'i lirojnë hapsirat publike. Me që rast, kur i lirojnë ato hapsirat publike, ne kemi tenda të lira, mbrenda, tregut, dhe të njëjtit t'i shfrytëzojnë ato tendat që janë të lira. Dhe me këtë rast, do të kryohet një konkurencë lojale dhe barabart midis të gjithë tregtarëve. Takimi parë rezultoi me shpresë të dalë suksesshëm, dhe aksioni u ndërmor një ditë, me që rast shubica për i tyre, u fotën mbrenda, ne i siguruam tendat të cilët i keshmi të lira. Por fatkesisht, në bazi Ministria Punëve të Mbrojtshme, me inspektoratin komunal, menduan që e kryen punën e tyre, dhe u tërheqen në bas një ore,
po të njëjtit tregtar që kishin qenën në trotuare dulën prap jashtë. Unë të njëjtit i informova dhe prap kërkova një takim në format edhe më të gjerë, duke kërkuar që në këtë aksion të bashkohet edhe inspektoriati i tregut. Takimin e ditë të cilin e kemi mbajtur në sektorin e punëve të mbrendshme në Kumanov, kam kërkuar asgjë më shumë dhe më pak të funksionoj ligje në mënyrë të drejtë dhe në mënyrë të barabartë në çdo lokacion. Për fat keq, kryeshefi i policisë përgjigjen të cilën më ka dhënë nuk ka qenë dinjitoze, duke më thënë se ju ndoshta jeni një drejtor ambicioz dhe kjo është një problematikë e rëndë të cilën ne nuk kemi mundur ta zgjedhim tre vite. Para mendoni, shkoni me një institucion ku ka për detyrë zbatimin e ligjit dhe kur ju kërkoni të njëjtën të vendosni në zbatim, ata mendojnë se zbatimi i ligjit është ambicioze. Dhe përgjigja ime ishte shumë e prerë dhe e qartë, tash nëse zbatimi i ligjit është çështje ambicioze, atëherë unë thas kam çka të diskutoj për këtë punë. Dhe prapë kërkova një takim urgjent me kryetarin e komunës, që i njëjti këtë çështje ta ngris në niveles më të larta. Këto ishin dy pyetjet. Ju faleminderit. Благодарам директоре Александр. Александр Йованович. Александр Йовановски. А кам дрейт врете процедурале, просто давай подизен. Просто давай пьете. Dosë se dhe se duhet të reagoj, do të thonë do të konstatoj. Përgjigje më të shkurtër pa promovim në interes të qytetarëve. Më shumë informacion të marrë një publicitat. Faleminderit kryetare, të ndërruar kryetare komunës, të ndërruar kryetare e këshillit, të ndërruar o këshilltarë, të ndërruar media, të ndërruar administratë komunale. Pyetja ime e parë ka të bëjë me pjesën e deponive. Flas për lokacionin në fshatin kujnare e përme, ku sipas informacioneve pam se bëhet për informacion. Kjo është vend kur dhe ju kryetare keni gjerë pranishme në teren dhe atë e vendosëtëla në rrëtët sociale si teren ju e aktiviteteve. Po këtu informacionet po se këtu bëhet të bënimi të cila dhe të bënimi i vetët nga një film e afrët dhe komunës komunë dhe këshumajnë të interesur se dikush ka komunë e komunë ose ka lejuar këta, ku pyetja ime shkon për pjesën e këtyre deponive në teren të sektori urbanisë, për mund të zadoj kryetari komunës të më përgjigje për këta. Me përdu është bërë deponimi i ashtë të vendit, arsia është që të të zëbohet një deponi qeter, për të cilën qytetarët e fshatit të kojnare e përme nuk janë të njëftuar, dhe kur jemi të deponit më intereson që vashtu pyqe të në kontekst të kësaj pyqe, si nën pyqe, të më informam edhe për sa jam unë informuar që Kumana Kumanova nuk eksiston, nuk eksiston
deponim për ndërtimin dhe deponim për kafshët e mbytura. Nga më intereson se ku vendosat kjo. Ky mbytërinë, pas të gjithë si që dim, deponimi në deponia në Pëqinj, është vetëm për mbytërinën komunale. Çka ndodha që ve mbytërinët komunale, kjo do të jetë fillim i pyetjes tyre. Pyetja e dytë që është ka të bëjë me programin për më shkollim tërkufitar dhe projekteve në ndërtimin e hotelit Solon dhe projektet për regullimin e memorialit Kostolica. Da jarë, janë për të projekte realizuar në kumë në kumë të financuar nga Bashkimi Evropian dhe përfaqësojnë projekt për bashkëpunim dhe kufitat të disë një mitë një orë me ata projekte për më intereson dhe në pjesën e parë. Riparimi i hotelit Solon nga ajo që e di që kumune kumanovës i ka kushtuar e i projekt rrë dhe 5.000 euro. Kjo projekt rrë dhe 5.000 euro. Për këtë projekt, për këtë objekt të cilën është duke se një objekt i tërësan është dhe në leje për ndërtimin e kësaj, kush është investitor dhe kush menaxhon më të objekt, pasi që në 21 gosht të vitit e kaluar, kryetari i komunës deklaroi se ky projekt është kryer. Pa ka pasur manifestime në sheshin e qytetit, ka pasur një koktel i famshëm, ku që nuk e di se çfarë sa mjete financiare janë dalë për ta. A është paguar ky projekt tërësisht dhe derisa është paguar se është e mundur, pasi që aty si që di dhe si që shofë, ende nuk është kryer fasada. Kjo është për pjesën e hotel Solunit. Ta është më intereson për memorialis për Kostolica, kjo dhe zhjetë si pyjtje e tretë. Shumë më të mëva të qytetarëve, para të qytetarëve, si pas mendime të imen, dikush me ndohë se është shumë një, rreth 35 miliar euro janë arzuar për riparimin e memorial të Kostolica, që rrekë për të kujtuar për të teatre të tri kusha sporte. Tri kusha sportiva. Pajisja për të ushtruar, si që shumë gjenjës e si që është tani, atje mund të kësatojmë se atje nuk e kam të qarë si që të mundur të fata mjetët të shvizuan për atje, të jetë të nevojshme për atje. Një nga pyqet kresore të kse pyqet është se është shkruar të ndëriri për amfiteatrin, për amfiteatrin të rria që dhe të njëtët pyqet që i bëra për hëtër salonin. A janë dhe në leje levojshme dhe kush drejton me këto dy objekte. Falemeder për deponi o dhëron e kretari komunës. Falemderit këshulltar. Në pjesën e për me të konarës ka deponi, qëla është deponi e zjesë. Pas me që është më dhe, komuna komunës nuk ka dhe në pëjtë shmëri që të largohet qëfar do loj beturina, qëfar do loj materialin atë lokacion. Në përputhje me informatën që kam në pësete me pasin lokale, kam marrë informatë që pësia lokale në mërmëshi me një firm e cila bëjtë transportin e edhe është bërë marveshje që të tjerë dhe të mësësi me madhe e vetë të përni që vetë mund të sanoj pasi që vizet e fundit kumule kumërës darë mjetë për sanimin e kësaj deponie dhe së të sanoj dhe të nakushon të më shumë sa 10 milion denar pasi që duhet të dislokohet në lokacion
mos paku se pas përgjigjeve tona. Së ndërë njëmi kamion materialet të tjera, kështë më rrëve që të tare janë të detyrat që të gjindër vetë, në me në kuptoj. Në lidhja me këtë firma e ofert e komunës, të gjithë firma që janë të ofert e komunë në Kosovën, komunës, për të tëtoj me firmën Deto Elfës të Rapid Building, pasi që në vërbetimit e një nga këta firma ka për të osmotir e dhe jo të ato lokacion. Inspekcioni këta e ka notuar e ka më ka informuar, ajo firmë punon në një investim të madhë një pjesën e ndërtimit për kompanjën Drexel Moet, e cila më pësoj së dhe i gjithikon e këtë lokalitë nuk e di se si është reguluar në mënyrë me leqë, mund të them të shpër një fërndrim të madhë që ka qëtë një mënyrë që të asanojnë në një moment për mos pa mundësis tonë për të në atë qëtë në atë pjesë të qytetë të legjetar. Në lidhje me ata afërsia e firmës se kush e ka pështetur, kush e ka financuar, atë nuk e di. Komuna Kumanovës asnjë nuk ka pasur asnjë falloj marveqe për bashkëpunim me këtë kompani. As nuk jam pare që një herë që të fitoj të ndërë, kështë që i refuzoj të gjitha spekulimet e juve, për që ju sugjeroj që të informohen një më mirë me administratorëve të cilë gjenim atë afërën, dhe të jap një sugjerim, se ku dhe të informohen me që të merë një informat të tërësishme, se ku si dhe në shfarë mënyre kanë bashkëpunuar dhe me të cilët kanë investimet të përbashkan në shumë lokacionet për më qëllëto dhe në lokalitetin zonën industriale në firmën Delox. Në lidhje me Hotel Solonën, absolutisht janë të pavërtitë se projekti. Komunës ka arëgjuar 35.000 euro. Komuna nuk ka arëgjuar asë që në lidhje me këtë projekt. Projekti është financuar interesishëm në projektet nga bashkëpunimi ndërkufitar, janë financuar nga zyrtat e bashkimit evropian për mbështetje të projekteve për bashkëpunim ndërkufitar. Ky projekt është përgatitur është nga ana e Kumanovës. Dokumentacioni për këtë pronë e këti objekte cila marrë ka qëtë pjesë në është ka qenë privatisuar, është formuar gjithë pronë në kuadrë të këmës kumënës. Projekti është të kryer në atë fazë të risa në lejon të vetë mjetët për investim të riparimit të objektit eksistuar, kur bëhet fjallë për riparimin objektit eksistuar nuk bëhet të gjithë pozicionet të cilat i kemi marrë se si pas informacionet që kam marrë nga grupi projektus i cilë është prapë zjedhën nga ana e Unionit Evropian, jo nga ana e Komunës Komunës. Janë në shkollë në librat ndërtimor procedurat janë në bëjtë shkollë për këmë e zvirat e bashkimit të mjën dhe kjo projekt këtë cilë Komunë Komunës nuk ka përveç është marrë nga në bazës e leborimit të mas autoriteteve të Komunës dhe Komunës e Gjilanët. Sa mjetë janë hargjuar, sakta se shë nuk e ditë, po mund të mërë një informacion plësus nga ana e shëbimeve, sa i përket se kush këtë e shvecon, për këtë objekt se shë e dinja. Sa unë e di përvet, kjo objekt shvecot për veteranët për cërë është në shkruar
në kohën e erë ishë për realizimin e projektet më herët. Pasi që keme pasur qëmëri sigara që të mund të zdashur që të rajapin për kohën e qeverisës, pasi që bëhet fjallë për një objekt të vjetër, pasi ata kanë qeverisën dhe plëtsës kërë ka shkryet projektet të njëtët, prap janë një hapsirat e tjela. Ka ti për vesë, pasi në vitën e kaluar nuk është shfrytzuar, është adaptuar dhe arsia jonë është që të si edhe grupin projektuazën nga rekrutorë dhe qëllimit që do të punojmë për përgatitjen e dokumentacionit projektuaz e aplikimit të cilën e hapo. Zyrat e juriur dhe mërëpjallë që do të realizoj një në mëmë të malë të projekteve të tjelë që është një nga projekte më pozitive në komunën Kumanos. Të tjelë në një ndarë një të në përmët në dhe se bëtë fjarë për potencialet dhe të kryhe regullimi dhe një pjesë e dhe saj pëlqen mërët pëse të rësishme nuk është kërë pasë që nga ona e pronar e pronos e cilë është që i pari këti objekte ka qene pa mundër që të hymë në borën e ty dhe të përpunojmë rrët dhe ke të përpunojmë rrët murit që është nga jan e murit kemi bërë për divinalin dhe i prënarët dhe pësoj se njëta të të rezultoj në këtër të komunës dhe të rrë komë saj për omrëllës komunikën nuk do të ja të shpëpëla për shumë që e financuar projekti edhe të vashtu shumë e vetë në të lokacionën të të dini një punë që kur kemi aplikuar për projekt me bësh projekt të rëpëfitohet të marë për edhe kemi dalë alën për që në të tëni në alme 200 qëtëve 200.000 e disë kjo projekt nuk është e nështë shumë për disa mjeta që të kryet në tërcisht në këto atër dhe një kemi si edhe dërëtek në fasë fulltarisit që planifikuar në projekte por në pare që të me vaj përshka këtë një të kohës, të tokës që një të kohës nuk janë sigurua mjetë, ku do të presohet mjetë nga ona, për që edhe projekti do të realizohet. Sa jam informuar të gjitha ta pozicionet të cilët janë para pas projekti janë krye veçmas, po është për të mbrengusur pjesë e këtyre pajisive të cilët përvedosur atë lokacion janë shkatruar nga ona e qëtëtarët të patër që e që më të se këndoha në e Thank you.
projektin apo sap. Kjo është një disa spekulime, apsirat për të farë të lojë. Më e për një financiar apo sëmi ka pasur dhe nuk dhe të ketë, dhe sa keni dhe një të dhënë të tjilë, për lëshime, për një në të mërë mënyrë, me arme shkrim dhe të më informoni mund dërsa më në të tjilë, për më i kanë kompetente. Jo, falem dherit, falem dherit. Zora Jovanovske, Arbaroni. Falem dherit, kryetar. Ndërruar kryetar i komunës, të ndërruar kështetar, të ndërruar drejtor të ndërmarin publike, të ndërruar administrata komunala, të ndërruar media. Kam përgatitur tre pyetje nga të cilat më e lëngdana e sektorit u ishte përgjigjur, pasi nuk do të përsëris më, ka të bëj me në lidhje me rritjen e kanalizimave në rrugë Majova Tërlo. Pyetja e dytë do të jetë kur do të fillon e aktivitetet e rritit e kanalizimit në Lagjën Bugars. Dhe, me të gjithë të detajsh, deri ku është procedura me dokumentacionit për Lagjën Karposho dhe fillimin e ndërtimit dhe me fillimin e aktivitetet e ndërtimit. Në falim derit. Kryetar. Faleminderit kryetarit për pyetjen. Pas të program, paragrafin ku janë të paraprakimet për ndërtimin e kanalizimit, e rrjet infrastrukturës kanalizimeve në Lagjar Igor Tryçkovic, apo në mënyrë popullar, si quhet Bukovska, janë paraprakimet ndërtimi infrastrukturës të rëndësishme i rrjetit kanalizimeve në këtë lagje, jo vetëm në rrugës kryesore të cilat çon deri në fshatin Tromiq. Sa jam informuar nga mbledhja e fundit nga dhëmaja publike u instancien dhe sektori për punë komunale dhe pritari komunale, sekretari komunës, projekti është kryer i tërësishëm, është dërguar në revizion. Nësa të bërë i vërtetim nga revizionit do të aplikohet në sistemin për marrën e lejes, dërsa të marrën leje do të nëshkruajn procedur të të ndirën, do të marrën investitor dhe nësoj se në fund të gjatë vitit të ministrit të të kërvihet kjo. Në rrugës, nësoj kjo rrugë në tila është, ku është ajo pengesa e një dhurit të mafë, kjo problem e dim të gjithë, është në vashme që të bëhet është përësitur e labarot në gjatë punët, do të jetë shumë shtetë, do të jetë rratë. Pes herë ma shtrejt në pjesën e lirës vetë investimi të rrugës, se pas përgjitjes do të kushtoj rreth 25.000 euro bashkë me këtë i kërë përseduarëve që të tonë dhe kam gjetur kuptim me ata. Nështë problemi dekatëve nuk është prej tjerë dhe më dhe se në kushtë më të shkur të të vinë dhe ka le barotër dhe që të vinë dhe të vinë dhe të rritë do të sigurojnë mjetë për në bugjeti i ri pasi që të cilët tashtë i kemi në bëgjet janë siguruar për spërësim të lokacionëve të qera të cilat janë të lidhëve në mënyrë direkte me përgjëmonë të kumonë. Për vitit 2022, falim dret. Arta me me të i urbaroni.
I nderuar kryetar i komunës, i nderuara kryesuese e këshillit, të nderuar këshilltar, të nderuar përfaqësues të administratës komunale, të nderuar përfaqësues të ndërmarrjeve publike, të nderuara media dhe të nderuar qytetarë të Kumanovës. Unë dua të ndërlidhem me problematikën e objektit të shkollave të mesme në Kumanov, edhe më intereson në lidhje me projektin, se çfarë projekti është duke u përgatitur, do më thënë se atër ishte diskutabile se a do tjetë projekti për një objekt, i cili do të shfryzohet nga të dy shkollat, do më thënë nga gjimnazje dhe nga shkolla e mesme teknike, apo është duke u përgatitur një projekt indoor, do më thënë projekt për dy objekte, të cilët do të shfrytëzohen, do më thënë, ndaras nga gjimnazje dhe nga shkolla e mesme teknike. Gjithashtu, më intereson, nuk e di, ndoshta kryetari i komunës mund të përgjigjet, se a ekziston mundësia që ose të ndahen mjete në ribalansin e buxhetit, ose të bëhet një zgjidhje përkohshme për shkollimin e mesëm në Kumanov tani, se e dim se ato janë në gjendje të mjerueshme. Dhe unë si që kuptova nga përgjigja paraprake e drejtorit, se ky projekt, do me thënë, derisa të vi koha që shkollat e mesme të zhvendosen në objektin e ri, do të zgjas më së paku 2-3 vjetë, ndoshta edhe më shumë. E tani për tani, shkollat e mesme mësojnë në kushte katastrofale, nuk kanë kushte elementare për mësim. Edhe a ekziston mundësia që së paku të gjendet një zgjidhje përkohshme që sa do pak të përmirsohen këto kushte për fëmijët tanë që mësojnë në këto shkollat e mesme. Gjithashtu më intereson... Gjithashtu më intereson se çfarë masa konkrete, kjo është domethënë pyetje tjetër, ka ndërmarrë Komuna e Kumanovës për të përmirësuar biznes klimën në Komunën e Kumanovës në drejtim të asaj, për shembull, të tërheqjes së investitorëve të huaj në Komunën e Kumanovës, edhe gjithashtu çka ndërmerr Komuna e Kumanovës konkretisht, çfarë masa ndërmerr për të motivuar edhe për të lehtësuar, domethënë edhe biznesmenët kumanovar, që ata të mund më lehtësisht, domethënë të investojnë, të vendosin për të investuar, domethënë Kumanov, në kuptim të asaj, do me thënë, në qështje të lehtësohen shembull procedurat, në qështje administrative, për investimet e caktuara që ato do të mund t'i bëjnë, do me thënë, në Komunën e Kumanovës. Gjithashtu, pyetja e tretë, dobro, tolko znaqim. Falem. Благодарам. Një falemderit, objekti i shkollës Sami Frashri, që kishim dy koordinime për të cilat ju informuam në detaje, nëse doni që ta shihni se si duket projekti ideor, mund të organizojmë së bashku me ndërmarrjen publike, para koordinimit gjithë grupeve të këshilltarëve, të prezentohet projekti ideor. Zgjidhja ideore për shkollën është në objektin e njëjtë, ndërtohet objekt me kapacitet mjaftueshëm që të përmbush nevojat edhe të nxënësve të gjimnazit Sami Frashri edhe të paraleleve të shkollës teknike me mësim në gjumë qipë. Lidhe me zgjidhjen e përkohshme për gjimnazin Sami Frashri, nderuara këshilltare, kjo që tani për momentin Kumanova e ka në zik është zgjidhje përkohshme që një kohë qeveria me ku për partneri koalicionisht e partia juaj politike e gjeriti për këto në zënës dhe i vendosin e këtë objekt në vitin 2005 nëse nuk gënjehem dhe si zgjidhje për koshme keme 22 vite me radhë të gjithë rrinë me dorë kryq dhe e hapin qështjen kur do të vinë zgjidhje dhe më vjen mirë që e komentojme dhe tani e nuk ka zgjidhje. Nëse ne që jemi fëmi, do të gjemë. Njemi njerës do të gjemë, po zgjidhje pa marë parasysh nga cila parti jemi që përfundimisht ta zgjidhim kërë problem, por edhe pse kushtet nuk janë të mirë, vitin e kaluar dhe vitin para prak, vitin 2020, në si komun,
kemi investuar në këtë shkollë më shumë se 15 milion denar në pjesën e përmirësimit të kushteve të punës, së bashku me menaxhmentin kemi arritur që t'i riparojmë pjesën më të madhe të njive sanitare, adaptimin e klasave, pajisjen e kabineteve. Shkolla e parë që ka fitu smart tabela në qytet, pajisje tjetër, shtesë teknike, vegla tjera ndimse, por në shkollët e mesme pajtohem se mungojnë mjete, e ato mjete mungojnë si rezultat i krizës serën energjetike, ku faturat në lidhje me faturën dhe ngrohen që shfrytëzohet në shkollat fillore dhe të mesme në nivel të këtij viti do të mungojnë për të gjitha shkollat në komunën tonë minimum 20 milion edhe më shumë dera, për si që nuk ka qeveria sens që ta zgjidhë këtë problem akoma, sepse bëhet fjalë për kompetencat e deleguara, kompetenca janë përputhje me ligjin për financim të njësive dhe qeverisës në kale dhe financimin e kompetencave të përcjellura financohen me blok dotacione që vinë nga niveli qendrori për shtetit, që në tëtë se qeveria, dhe më thonë, ne nuk kërkojmë, qeveria është e obliguar që të siguroj mjete që të zhvillohet pa pengesa procesin e të kondërton, këtë ja kam thonë edhe kryeministrit, edhe për përfaqësuesve të qeverisë, u atëm, komuna e Kumanovës do të del me propozim që t'i kthej kompetencat e shkollave dhe kompetencat tjera të bartura të shteti që pa pengesa të kujdesin, sepse ne nuk mundemi, kemi 15 të diskutan deri tani, të gjithë më pyesët të të këtu për probleme komunale me mjetet të njëta që të ndërtojmë, edhe infrastrukturë, edhe mjetet të njëta të shfrytëzojmë për pagesë dhe kompenzim për zhvillim të procesit edukativor, si por shteti është ai që në mënyrë primare do të siguroj kushte që të finansoj edhe qerdhet e fëmijëve, edhe shkollat, të shumë segmentet e tjere të kompetencave të transferuara, nëse mund, si që mund të merë ingerenca, si që ka pasë rast komunë në Kumanovës, ka rast edhe në vend, atëherë leti merë brapa, leti zgjidhë gjithë problemet, sepse pjesa më e madhe e mjeteve që investojmë në periudhën e kaluar, në investime kapitale në arsim, ne kemi bërë investime serioze kapitale në arsim, vëzë si përmendit gjithë projektet, janë mjetë nga kursimet në pjesën e dotacioneve, për edhe mjetë të komunës të Kumanovës, dhe jemi një nga komunës e rralla në shtetë, që mjetë të vetë nga këtë mbledhura, si da tatime dhe taksa i ri me stonë segmentet e kompetencës së transferuar, si që në shtarësimi dhe kompetencës tjera shtisë. Unë e kuptoj, këto janë fëmijë tanë, janë zënësi tanë, por këtëm tre vite, askush nuk nga pyeti me segmentin e arsimit se si menagjohet, qka menagjohet. Nga së një takëm më shumë se di vite, nuk jam këtuar që të marrë pjesë edhe online me ministrat e arsimit që i ndërojnë si dardat, kurse problemet mbeten, sepse zdoherë drejt për drejti, ku në munikojnë dhe kontaktojnë me drejtorët e shkollave fillore dhe të mesme, kurse kryetari, sektori dhe gjithë segmentet e mbështetjes, segmentet arsimit janë në lënë anësh në ato procedurë, dhe nëse veshme kemi centralizim në atë në një nivellit e tjetë, dhe të ketë centralizim të plotë, dhe të mendojnë edhe si do t'i sigurojnë mjetet, apel dherit e ju, pasi që jeni parti politike nga radhët e pushtetit që t'apelone dherit e ministrat tuaj, që t'japin mbështetje konceptin që të sigurohë mjetet mjaftueshme qeverisjeve lokale në nivel të gjithë vendit për financim të procesit edukativ arsimor në të kundër të në homset më të madhë në fund të viti do t'jen shkollat e në një fund do t'jen edhe komunat në këtë krizë ekonomike. Nëse para 4 vitesh i kam hasë arsimin fillohet me se me borç për edhe 2 milion euro, deri për edhe disa mojve nuk ishim kur farë borgjesh asë në shkollimin fillor asë të mesëm, përveç
obligime rrjetëse të vogla tani ai problem është shumë i madh. Është shumë ndryshe dhe qeveria besoj do të gjej të ketë sens. Lidhje me masat ekonomike, komuna e Kumanovës, edhe për mes sektorit, edhe në komunikim të drejt për drejt, me shumë subjekti ekonomike, edhe për mes këshillit lokal socioekonomik, ka bisedu me një numër të madh të ekonomistëve për problemet caktuara, më dhe me industrinë e këpucëve, që ne i kanë sjellu problemet me cilët ballafaqohen, e tani kanë edhe probleme shtesë pasi që është rritë rroga minimale dhe një numër i madh i atyre subjekteve nuk mund të paguajnë atë rrogë minimale dhe vjen të rënja drastike e numrit punësorëve. Më në shtesë nuk kanë marrë përfarë subvencione, është gana e shtetit që të ndihmoj bile në fazën fillestare, sepse bëhet fjalë për prodhim dhe marrëveshjet në shkruara më parë në vëlletor me çmime fiksive të shërbimeve dhe pavonësi nga ana e tyre që ti rrisin çmime të tyre dhe shërbimeve që i japin për partnerët e tyre strategjik në këtë ditë të ndihmë që ti jepen subvencione. Kana e propozu si të këti ligje dhe tani balafaqohen me problem, komuna e Kumanovës për vendosi së blok të transportit në teritorin e komunës Kumanovës dhe nësi kryetar do të dalë para jush me propozim që subvencionojmë pjesë të transportit dhe atyre kompanive që në periodën e kaluar për disa kishte probleme me transportin publik, që qytetarët dhe punëtorët janë ballafaquar me probleme dhe shpresoj që do ta gjejmë edhe metodologjinë dhe në çfarë mënyre do të ndihmoj këto subjekte vendimse. Kishim vendim që të heqim dorë nga taksa komunale që e mbledhim për kompenzim për shfrytëzim të trollit kur e japim në përbi këtë hotelike në qytet njën dhe komunat e rralla jemi që në pandemin më të madhe kanë ndarë mjetë për dezinfektim dhe lojqetet mjetëve tjetë subjekteve juridike i dhe me fisën e hotelieris janë lidhje me zhvillimin e ekonomis intensivisht do ditë jemi në bisedime me në më të madhe të kompanive që duen të investojnë në teritorin e komunës të Kumanovës për sëqeresht në pjesën e energetikës dhe tjeme në sistemeve fotovoltaike. Kisha bisedime për më nësi investimet mund shme një më nga më të mëdhatë në Evropë për investim potencial për 300 MW installë panele fotovoltaike në këtë dhe qeveria sepse nuk kemi kompetencë që apëm leje e ligjin egzistus dhe 1 MW më të ne kam e në të e pasjel për nëse gjikë për biseda në qeveri bisedit këtë rezultat konkret dhe nëse marveshje me qeverin për partnerit e strategik në të realizohet një investim i tjil investim shtes i drejkësër majer investim që me zbit të tona dhe ambasadën e Gjermanis keme dhe bu që dhe këtë në kumano periudën arshme prej di vitesh për 2023 punës në atë kapacitet industrial për momentin keme dhe në leje për datim të fabrikës së re për prodhime betoni që do ndërtohet në zonën tonë industriale në vijnë e Greqisë nga në investitorit të vojnë nga Greqia e Larisa. Konkretisht dhe jemi të hapur për çdo lloj investimi, ajo që është problema e madhe se ballafaqohemi me procedura burokratike sepse shtetit jemi sinqert nuk e di se kushton zona industriale në vijnë e Greqisë që është e vizitur njëzë dokumentacion teknik e kërkes qeveris me njerë pastaj pas që në është në menajim me zdo në nëshkru nga ona e në dhe ministri që të kaj një të shfitzohet si të kujtësore dhe të ekonomizohet me të 4 letrat të visje bëjtësis asë një lukë që e lullarim në Bulovski nëse më dhe gjonë ose më lezohet në media dhe të paracitet që tje përgjigje dhe që kërë jatë bëndim që të anullohet edhe marveshje që të mund të sjedhim investimet të reja që të sërë që e ka në shkru marveshje në dekadën atë të tokë në shfrytëzim personit tjetër fizik ka përve për penale me cilin pa tjetër duhet mërët për
prokuroria, për qytetin dhe vazhdoj me mbjet e etanokën kodrët sektorit për zhvillim ekonomik, të përpiqemi ta rrisim ekonominë, sepse kjo është me rëndësi për të gjithë ne. Ju faleminderit. Faleminderit kolegu Moron Veteri, në orën 14 për filluar me propozitën, përfundoj me propozitën nëse pajtoheni. Për atë e për në të në mëllatë në uskën e fundit e pas të dhëtë mërë veshë si dhe të procedur. Deri tani kanë bërë për pjë 16 këshiltar, 4 nga pozita shës, 4 nga pozita, 6 nga pozita, dhëtë mërë veshë më në shtesë se cilën mledje dhëtë përështërën pjë që të urdhërë Valentina. Mjë gjithë të gjithëve, në rrë të praneshëm, të mëndërërë kryetar. Kam tri pyetje, njëra është për kryetarin, dy pyetje tjera se pozoj se janë për drejtorin e ndërmarrjes publike pas trejimi, për mund të përgjigjeni edhe për përfaqësues të administratës komunale nëse janë duhen e fëtor me problemin. Situatë kur kemi rritje të rrugës minimale që shkaktonë në edhe rritje të hargjime dhe në gjithë shkollë fillore dhe të mesme të mundësuarit dhe apo mund pansuarit në nëmarajt publike, rritja qëpimi të rrimës, rritja qëpimi të energjensve, tjetë e përgjime, në qëjnë situatën kur ne me budgetet e projektuar për vitin 2020 si për komunën, ashtu edhe për vitet e para që dhe të merë komunë të kompetencë dhe deleguara me blok dotacione për hargjimet shkollat fillore dhe të mesme. Gjithashtu, ka planet dhe programet maratore për punë për vitin të mesi gjitha institucionet dhe publike. Tani, gjithëm në situatë ku gjithë ne nuk do të kemi mjetet mjaftueshme për t'i paguar ato të dola për shkak të rritjes të çmimit të energjisë dhe rritjes së shumës rrugëve. Pyetjen e drejtë i kryetarit, kërkoj informacion, rreth takimeve që organizimit të benevolës dhe antarëve të kështë drejtu si kë organizuar me qeverin dyherë në janar dhe në mars, ku kështë drejtu si benevolës ka kërku nga qeveria propozime konkrete në drejtim që asaj që të ndihmojt komunës në këtë krizë energetike. A ka një një farë përgjigje, sepse së pas një rive të mija të kërkesin në rëgur një janar dhe një mija së dhe o drejtën e qeveria e Vigës Maqenis ka dhëndë një përgjigje apo komunikat me bënjëvëre për këtë sështje propozimet të guvernër bënjëvëre si pas një rive të mija endime dhe marjo publike rritje e blok dotacioneve mundësi për marjo në lirive të komunave që në ndërdojnë në qendra vetana e këtë fotovoltaike, kështu që piqe me pa për kryetarën e shqetë ndaj me ndive nëse ka informacionit për së ndonë informacionit lirje me kontaktet me qeverin dhe informacionin e qeveris. Bon, qeveria ka një par komunikime dhe qëdimi që të ndihmoj gjithë në marjo publiki komunave, shkollë dhe fillore, sepse në të kondet dhe të gjitha komune të do të gjenë dhe në lënë bëndë vitit me logarit të blokurë dhe që dhe në bëjtë pas që përgjën e prekve dhe kretari do të vinë të bëjtë për që funksionimi i shkollë dhe fillore dhe të mesme komunari. E interes të kohës pasë që kryetari duhet të shkoj dhe të përgjit, pas taj duhet të përështroj dhe pjeqit e qira. Falënderit për mi kupti mundua dhe njerë që ju kërkoj falet gjithve, sepse 15 ora duhet pa që të tjenë në shku, por dhe të vazhdoj mledin për një gjem. Në me thamë të gjithë pjeqive në organizimin duaj kur duhet të afilojnë e datën, në në fillova veç më dhash ma heret për gjyqe për këtë qështje. Po pajtohem se rroga minimale është vendim që është i mirë dhe është i favorshëm për gjithë qytetarët, por është i mirë atë pa plan para prak dhe analizë të thellë lidhje me atë se si do të ndikojnë ekonomi, po sigurisht pjesën e funksionimit të sektorit publik, institucioneve publike, ndërmarrjeve, shkollave, kështu me radhë, pasi që nevojitën të hyrë më të mëdha në gjithë ato institucione që e njëta të paguhet, valë të hyra të mund të sigurohen në dy mënyra, ose të sigurohen për gjitha institucionet publike, kompetencën të
transferues që shtarësimi që të fëmijëve për mes blokë dotacioneve dhe blokë dotacion të drejtë për detencion vana e ministri stresore që është obligimi tyre si pas ligjit apo ndërmarje publike të sigurohet për mes subvencioneve direkte nga ana e shtetit dhe komunave ose në ngritje përcuset qmime të shërbime publike që japin ndërmarje publike në ekonomike në një proces ku thot prodhoj gota të kushtuar 15 denara në përbotim e arëgjime për nëjse du tjetë 20 të kjo është kjo gjithashtu edhe në ndërmarje publike nëse pagunin një shërbim një shumë caktuar pastaj krijoni humbje jeni të detyruar që të siguroni të hyra shtis të hyrat që i merrni mbi bazë të shërbimeve dhe me ato probleme ballafaqohen të gjithë ndërmarrjet tona publike mos flas për ndërmarrjen publike ku Manova Gaz që ndoshta është në pragun e ekzistencës në këtë moment sepse nuk ka transfer bazë dhe që kërnime është shumë i vogël dhe nuk mund të arsitojnë në sërgjimet momentale që i kanë por për këtë në rast tjetër kurse esenca juaj për pyetjen dhe takimin e bënja vëllon kështë thash kërkesa është prej janarit sepse jam antari qëshidit drejturës të bënja vëllës por ne para 10 ditë është kemi realizu takimin në qeverit në vel më të lartë ku ditë antarët e qëshidit drejturës të bënja vëllës ishin të pranishëm i seruan problemet kërje me kryetarën e bënja vëllës dhe e ndërpresim përgjigje nga ana e qeverisë që mund të gjetë zgjidhje përbashkët dhe ofruam alternativë për qeverinë që qeveria të merë pjesë në një pjesë të caktuar në zgjidhjen e problemeve të ndërmarrjeve publike në një pjesë të caktuar vetë komunat e nëse nuk ka mundësi qeveria të merë pjesë edhe në pjesën e dotacioneve atë hapur të thotë të komunikoj dhe komunat në kodrë të mundësive të veta gjithashtu të marrën një pjesë të dorës sepse kjo është krizë ekonomike për të gjithë gjendje e zakonshme për të gjithë ku të gjithë do duhet të ndajmë në një farë mënyrë edhe rrezikun por më brenë po sinqerisht heshtje që duhet në këtë periudhë kohore dhe nuk ka akoma një zgjidhje adekuate gjithashtu ishte dhe në edhe propozim që do gjendet mënyra që komunat të imbidhin tigrat e veta në mënyrë kote në bazë të tatimeve të aksore në gjithë sistemi të unifikuar për njësi të tatimit në vend të gjithë vendit për mes bënjë vërës në mjetë e veta në vetë komunave bëjmë në një prokurimi të bashkat që të sigurat e sistem së të prodik që në komunë shkon dikon 100-100 më shumë një euro për mjetë e shumë atë lira ju falem derit ka që falem derit kryetar mund të vazhdo një qëtare me pjetjet pjetja ime e dytë është bëhet pas të reagimit disa bashkëqytetarëve që më kontaktuar si këshqiptar dhe indjen të interesuar për një çështje shumë sensitive pjesa e djathtë e vorezave pjesa e re në rrugën drejt Bilanovcit në lidhje me atë se a planifikohet në këtë vit përfundimi i infrastrukturës qasja ku shtetat që pasi që qytetarët janë të vengosur sepse nuk mundën në mënyrë të dinjitetshme të kryej. Informacion se valë dheri tani në përbërjet e kaluarët të këshillit është parashtruar kërkes për rritjen e qmimeve të shërbimit komunal për hegjene me dorinave, sepse përputime informacionin që e kemi marrë në ledin e galuar, qmimi fundit i caktuar që dhe sot e kësa dit e implementuat është nga viti 2021, kanë kalu më shumë se 21 vit dhe për 21 vit kemi rritje të rogave edhe të karbaranteve edhe të rrimësur që më nuk e kam të qartë se valë për të i të është banë vështë të parashtru kjo përgjë të kërkohet nga këshirë e rritja e qmimit dhe nëse është kërku për cilat arsye kjo rritje nuk është lejuar ju falem derit urdhëro Daniel Stojqevski të përgjigjet pyetjes së dytë dhe të tretë.
Lidhe me pyetjen e dytë në mënyrë publike, po punon në rrëtimin dhe përmimin e rrëtojave në pjesën e gjatë, pjesën e re, për gjatë rrugës që ka fillu të shfrizohet, për shkak mos pasjes vendeve në pjesën e vjetër, në pjesën e infrastrukturës, kemi bisedu me udhëheqësin e sektorit për punë komunale, dhe dhe informata monetare nëse kanë, do të japin ato. Lidhje me pyetjen e tretë, unë nuk kam informacion, drejtore të më e shumë kam në rritë kërkuar rritje dhe shmimit, unë për dhe saj kam qenë menageri kësa ndërmare, nuk kam kërkuar rritje dhe shmimit, sepse kam mendu se nuk ka nevoj për një gjë të tjilë me ato shmime që i kishim, kam mund të udhëheqet ndërmare publike, me gjithët e tani kemi situatë të re ku ona e të hyrave është me vogël për 4 milion nga ona e të nëllëve, hërgjimet janë dhe në mene enorme dhe kjo është kjo, falemderit. Falemderit kolegë, kaloj koha për parashtim për që vetë këshëtarve në mënyrë në shtesë, do të merim vesh në koordinim, ku do të vazhdojmë lidhe, ju falemderit shumë.